mbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Lezhë, ja ku jemi përsëri së bashku si çdo të premte drejt për drejt në emisionin Kuvendi Ideve, emisioni i cili tashmë jo vetëm në televizionit Lezhë, mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Lezhë, mirëmbrëma dhe ju dëgjues të Radio Lezhës, ja ku jemi përsëri së bashku si çdo të premte, drejt për drejt në këtë ekran dhe në këto valë radiofonike, me një tjetër temë mjaft interesante dhe tema për mbrëmjen e sotme. Ndërkohë që unë dua të falenderoj me një herë, edhe pse ju nuk i keni parë dhe nuk i njihni për momentin, të ftuarit e panelit të sotëm, ata janë të gjithë të rinj, antar të Komitetit të Rinor këtu në Lezhë. I falenderoj sepse me një herë kanë pranuar ftesën dhe do të diskutojmë për një temë e cila është e prekshme për ta dhe për të rinjt në tërësi. I prezantoj me një herë. Janë Eni Gjoka, mirëmbrëma Eni. Aristogena Ndokaj, mirëmbrëma. Daniel Ndreca, Jurgen Palaj, Migena Jaku, Laura Gjopalaj, Ermelinda Gjoni dhe Edmond Deda. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur sonte dhe le të besojmë dhe le të shpresojmë që tema e cila do të trajtojmë të jetë sa me e hapur realisht, mos jetë ashtu sikur se ne kemi vendosur tek tema tabut shqiptare. Do të flasim pikërisht për tabut shqiptare, por duke u përqendruar në një pikë të veçantë, duke u përqendruar tek edukimi seksual dhe të rinjt. Sa merret informacioni për edukimin seksual, cilat janë burimet për ta marrë këtë informacion, sa herë ai mund të merret edhe i gabuar, cili është roli i familjes tek edukimi seksual dhe cili është roli i shkollës. Po shoqëria, çfarë ndikimi ka? Ka më tepër ndikim pozitiv apo negativ? Interneti, një nga burimet ku të rinjt marrin informacione të ndryshme dhe të shumta, a shërben edhe ai si burim pra për edukimin seksual? Këto dhe shumë çështje tjera do diskutojmë pikërisht sonte në Kuvendin tonë të Ideve në sezonin e tij të 8, por fillimisht unë dua të ndalem pak tek misioni i Komitetit të Rinor. Janë këta të rinj të cilët me punën e tyre vullnetare shpeshherë marrin pjesë në takime, në projekte të ndryshme për të ndërgjegjësuar shoqërinë, për të ndërgjegjësuar politikanët, për të ndërgjegjësuar drejtuesit lokal dhe vendor për çështje të ndryshme të cilat i shqetësojnë këta të rinj. E të gjithë themi, një rini e fortë, një rini e shëndosh, është një brez i ardhshëm dhe e ardhmja e Shqipërisë edhe më e mirë. Pra, Komiteti Rinor është i angazhuar që të sigurojë që rinia, sidomos ajo e shtresës më vulnerabël, të fuqizohet për të gëzuar të drejtat e tyre për shëndet, barazi gjinore dhe drejtësi. Objektivi i Komitetit Rinor është të ngrihen kapacitetet të rinore për të rritur pjesëmarrjen e tyre për të ndikuar në vendimarrje, duke influencuar pra në autoritetet lokale për të implementuar strategjinë kombëtare të rinisë në kontekstin lokal. Gjithashtu të rritet ndërgjegjja e shoqërisë dhe palëve të interesuara duke marrë parasysh pjesëmarrjen e të rinjve si një partner kyç në çështjet rinore. Të rriten kapacitetet rinore për të monitoruar dhe për të influencuar agjendat politike lokale që të zbatojnë transparencë dhe pjesëmarrjen në proceset politike lokale. Gjithashtu të organizohen fushata publike ndërgjegjësuese, të cilat fokusohen në përfshirjen e të rinjve vulnerabël, vajzave të cilat vuajnë format e dhunës së ndryshme, si dhe të gjitha formave të diskriminimit, si dhe të inkurajohen për pjesëmarrje, të inkurajohet pra vajza dhe gruaja për pjesëmarrje në shoqëri. Ky është pak a shumë misioni dhe objektivi i Komitetit Rinor, ndërkohë që unë e thash për një arsye të thjeshtë dhe të vetme, që ju që na ndiqni në këto momente, ju të rinj, por edhe ju familjar, pse jo, të zgjidhni Komitetin Rinor për të bërë pjesë e tij, sepse aty sigurisht që mësoni dhe ndikoni për një shoqëri më të mirë. Por le të kthehemi tek tema jon. Tabut shqiptare, edukimi seksual. Nga drejtimi i mikrofonit shumë prindërve dhe shumë mësuesve, edhe unë vetë e kam vërtetuar që kjo temë vazhdon të jetë një tabu, sepse prej shumë drejtimit të mikrofonit apo shumë personave të cilët kemi tentuar t'i pyesim, vetëm një ka pranuar t'i përgjigjet. Menjëherë pas kësaj interviste, ne do të rikthehemi sërish në studio me të rinjt tanë për të diskutuar këtë temë shumë të rëndësishme.
është shumë interesant fakti që ju jeni të interesuar si televizion, si media në lidhje me këto probleme, sepse në një farë mënyre me nxënësit kjo temë është pothuajse tabu, pothuajse nuk diskutohet. Ata nuk kanë mbështetje që të diskutojnë me prindrit e tyre për të tilla çështje dhe normalisht shkollës i takon vërtet një barre e madhe që të diskutojë dhe të bashkëbisedojë me nxënësit në lidhje me të tilla tema, përderisa ato janë në një moshë vërtet që kanë nevojë për informacione të tilla. Në fakt, në këtë periudhë në lëndën e psikologjisë ne këtu në shkollë po diskutojmë për një pjesë të rëndësishme që ka të bëjë me jetën e njeriut, pikërisht me motivet, me stimujt që i japin nxitje njeriut për aktivitetin e tij të përditshëm. Dhe në pjesën e motiveve që po diskutojmë, kemi krahas me motivet e tjera që janë motivet biologjike, ne po shikojmë edhe motivet psikologjike, të cilat kanë të bëjnë me elemente të tillë siç është nxitja apo stimuli që siguron i jep mundësi njeriut për të zhvilluar gjatë jetës, është dhe motivi seksual. Është i rëndësishëm dhe normalisht për moshën për të cilën e diskutojmë, vërtet ka një element të rëndësishëm në përmbajtje. Dhe nëse do t'i vëmë një mbiemër pikërisht këtyre motiveve, unë do t'i vija motiveve kryesore të cilave do t'i vija mbiemrin adoleshent, do t'jenë agresiviteti edhe seksi. Janë dy elementet më të rëndësishëm të cilët kanë nevojë të diskutohen me këtë grup mosh. Në fakt, kur bisedojmë në klasë, kur diskutojmë për të tilla tema, apo dhe jashtë klasës, nxënësit unë i shikoj që kanë një farë ndrojtje. Dikush kthen kokën, dikush ka një buzëqeshje të lehtë për të kuptuar atë që si po diskutojnë për të tilla tema. Por mbasi futemi në bisedë, mbasi futemi në diskutim, ata janë vërtet të interesuar për të marrë vesh se ç'ndodh me këto probleme. Dhe ajo që unë përpiqem të këmbgul dhe të diskutoj shumë gjatë apo të zgjatem më tepër se ç'duhet, është problemi i marrëdhënieve seksuale, se si duhet të përçohet ky mesazh dhe duke diskutuar për problemin e madh të sëmundjes së sidës që konsiderohet sot sëmundja vdekjeprurse e shekullit dhe që do të jetë një problem i madh për rinin, që do të jetë një problem i madh për një grup moshë të caktuar, unë mundohem që të tërheq vëmendjen e nxënësve, të krijoj atë idenë që nuk është asgjë gabim apo nuk është turp që të diskutosh dhe të flasësh për një problem të madh siç është seksi me masa mbrojtëse, siç është problemi i frekuentimit të atyre individëve që janë kryesisht adoleshentë që frekuentojnë drogën, që krijon probleme të rëndësishme për një situatë të tillë. Vërtet kjo grup moshë apo pjesë e veçantë e kësaj grup moshe mund të ndjehen të motivuar sepse frekuentojnë drogën apo sepse frekuentojnë pijet alkolike apo se frekuentojnë duhanin apo të tjera gjëra nga të cilat krijojnë edhe varësi, edhe shpesh janë edhe, domethënë, deri aty të varur saqë e ndjejnë si domosdoshmëri për të frekuentuar këto gjëra, mirë po kjo krijon probleme të rëndësishme sepse kjo çon deri në një situatë të tilla problematike që mund të kalojmë edhe në këto sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Ato i trajtojnë edhe në lëndë të tjera, në lëndën e biologjisë normalisht, edhe në lëndë të tjera, por në lëndën e psikologjisë ne i shikojmë në një këndvështrim tjetër. Dhe shpesh nxënësit bëjmë pyetje, pse ne duhet të ndalemi në këto probleme në lëndën e psikologjisë? Sepse motivet janë psikologjike. Ky motiv, tamam motivi i agresivitetit apo motivi i seksit, janë motive psikologjike, të cilat kanë të bëjnë jo vetëm me nxitësit e brendshëm, por kanë të bëjnë dhe me nxitës të jashtëm, me stimuj të cilët ndikohen nga shoqëria, nga mjedisi, nga frekuentimi i mjediseve që nuk janë aq të nevojshme për të frekuentuar nga nxënësit, sepse do të ishte shumë më mirë që të nxiteshin tek ata, të nxiteshin nëpërmjet fizkulturës, nëpërmjet pjesëmarrjes në ndeshje të ndryshme, futbolli apo basketbolli apo volejbolli, se sa të jenë në mjediset të një klubi ku mund të pinë duhan, ku mund të pinë dhe pije alkolike, për të mos thënë ato mjediset e ngushta apo ato mjediset që janë edhe më të dëmshme ku ata mund të frekuentojnë edhe drogën, mund të frekuentojnë edhe hashashi, ku diun çfarë janë këto gjërat që i dëmtojnë dhe mund të jenë të nxitur dhe të motivuar për një moment edhe nga ana agresive, edhe nga ana seksuale, të cilën rinia normalisht e kërkon, sepse vetë mosha, unë i vura dy mbiemra,
agresiviteti adoleshent dhe seksualiteti adoleshent. Gjë të cilën unë nuk e vendos tek motivet e tjera. Nuk e vendos për shembull tek motive që mund të jenë edhe motivet sociale. Ato kanë edhe mbiemra të tjerë, edhe për grup moshën e mësuesve, edhe për grup moshën e një grup moshë më të rritur se adoleshentët, pra sepse në marrëdhënie vendosim goxha me njëri tjetrin. Dhe prandaj është shumë e nevojshme, mendoj unë, që me këtë grup moshë të flitet në mënyrë të veçantë, të diskutohen biseda të hapura, të ndiqen, të bëhen projekte, të organizohen aktivitete të ndryshme në mënyrë që nxënësit të komunikojnë lirshëm. Ata grup moshën më të mundur për të diskutuar për këtë problem, ata kanë bashkëmoshatarët e tyre. Pse? Sepse interesat i kanë shumë të afërta me njëri tjetrin. Ata nuk e shikojnë të mundur që të bisedojnë me nënën, që të bisedojnë me babajin, të bisedojnë me një vëlla më të madh, me një motër më të madhe, sepse ju duket sikur kanë interesa të largëta, si moshë. Dhe ku e gjejnë mundësinë më të mirë, e gjejnë duke biseduar me njëri tjetrin. Por, a do t'ishte më mirë që të bisedojnë me njëri tjetrin, sepse informacionin e kanë të cunguar, apo do t'ishte më mirë që të bisedojnë me mësuesët, me psikologët, me sociologët, por që ndihmë e madhe për mendimin tim janë shumë mësuesit. Ata dhe sidomos lënda e psikologjisë që zhvillohet në shkollë është një mundësi shumë e mirë që t'ju japi shanse kësaj grup moshe për të diskutuar për të tilla probleme që për momentin janë tabu tek prindrit, janë tabu tek grup moshat më të rritura. Sepse në të tillë mendësi kemi për momentin. Pra, a vazhdon të jetë kjo temë një tabu në shoqërinë shqiptare? Ndoqët një intervistë me zonjën Indrita Abdyli, e cila në përgjithësi sikurse ndoqët edhe ju të nderuar teleshikues foli për rolin e familjes dhe të shkollës dhe që shpesh herë sikurse theksoi dhe vetë ajo, familja jep informacion më të pak, pra familja vazhdon ta konsiderojë tabu të flasë me fëmijën e vet për edukatën seksuale dhe që shpesh herë sikurse citoi Abdyli, këtë rol duhet ta bëj shkolla, por sa e bën edhe shkolla, ne do të vazhdojmë të flasim tashmë me të rinj. Pra, pyetja për të gjithë ju është, a vazhdon të jetë kjo temë një tabu në shoqërinë tonë? Nuk dikuj do të jap një djalë fjalën të parën, apo ja? Mirë apo ja? Apo të vazhdojmë? Atëherë, fjalë tabu, mund ta quajmë tabu për shoqërinë e cila është larg urbanizimit. Sepse në vendet e largëta ka mungesë informacioni dhe burimet për ta marrë informacionin për rreth kësaj teme janë shumë të pakta. Dhe duke qenë në familjet e civilizuar, siç mund të themi, të cilat jetojnë në qytet dhe janë më të pranishëm në shoqëri, dhe mendoj që nuk është tabu. Tabu mund të jetë për ato familje të cilat nuk kanë informacionin e duhur për rreth kësaj teme. Mendoj kështu? Po, cili është mendimi i Migenës? Vazhdon të jetë edukimi seksual tabu në shoqërinë shqiptare në tërësi? Po, sigurisht që vazhdon të jetë një tabu në shoqërinë shqiptare në ditët e sotme, dhe unë në fakt nuk jam e mendimit të Enit që tha se për shkak të informimit. Unë mendoj se edhe familjet të cilat janë të mirë informuar, edhe të rinj që informon në shkolla, në mënyra të ndryshme që sot kemi shumë mundësi të mira për të informuar për çdo lloj problemi, e kanë këtë tabun, duke qenë se kemi ardhur nga një brez i cili është rritur në familje shumë konservatore dhe familjet e tyre i kanë rritur me shumë tabu, jo vetëm për shëndetin dhe për sëmundje seksuale, tema të tilla, por kanë qenë shumë të konservuar edhe në drejtime që sot nuk diskuton, të jenë fare tabu në brezin tonë. Dhe sigurisht duke qenë se brezi i prindërve tanë neve na ka edukuar me këtë lloj fryme, mendoj se është akoma tabu. Vazhdon të jetë tabu. Po, në fakt të pyetjet parë do doja mendimin e të gjithëve ju, do doja edhe mendimin e Aristogenës në këtë moment. Edhe unë jam me të njëjtin mendim si Migena, se prindrit tanë kanë në kohën e tyre nuk e kishin, si të themi, turp që të diskutonin për këtë lloj teme, dhe për të gjithë ishte dhe nuk merrnin informacione. Dhe këtë ato akoma nuk e kanë hequr nga mendja e tyre që edhe fëmijëve të tyre të informojnë për këtë lloj teme, sepse, si të themi, është një kulturë për çdo njeri që të informohet për këtë lloj teme. Dhe mendoj që është akoma tabu, sepse prindërit tanë, apo ndoshta në shoqëri nuk mund të jetë tabu, sepse gjithë janë më të lirshëm,
por mendoj që nga ana familjare mund të jetë tabu, por nga shoqëria nuk është. Po, është turp, tha Aristogena, turp e tabu, mund të vendosim një shenjë barazimi me mirë kuptim sonte midis këtyre dy fjalëve. Mund të themi se turpi është i barabartë me tabun në këtë rast, por gjithsesi ne mund të themi se prindrit e kuptojnë, domethënë mbas të situatave që vijnë tani e kuptojnë se duhet të shkëputen një farë mënyrë nga mentaliteti që kanë mbartur me vete ato, dhe por e kanë vështirë dhe duhet gjejnë mënyrën për të shkëputur nga ky mentalitet. Gjithsesi mënyra më e mirë për të shkëputur është që ata të mendojnë se nëse ata do fillojnë të këshillohen me fëmijët e tyre dhe domethënë t'ju flasin për edukatën seksuale në këtë rast edhe fëmijëve të tyre ju bëjnë jetë mirë atyre duke e ditur që nëse do fillojnë të bëhen biseda të tilla brenda familjes, fëmijët e tyre do të jenë më të mbrojtur kur dalin në shoqëri. Pra një bisedë e tillë që bëhet në familje është shumë më dobipruese se një bisedë që mund bëhet në shoqëri, pasi gjithmonë prindi është ai që të edukon më mirë. Normalisht nuk mund ta lëmë më pas edhe rolin e shoqërisë tu, por gjithsesi një fëmijë që është i paraprogatitur para nga familja e tij do të ketë më shumë përparësi në ato raste kur ai do të diskutojë këtë bisedë me shoqërinë e tij. Pra dhe ti mendon se vazhdon të jetë tabu? Po, por mendoj se prindrit kanë filluar... Apo ka filluar të thyet? Po, ka filluar të thyet, pasi prindrit çdo ditë më shumë, domethënë kanë filluar të shkëputen nga ky mentalitet, gjithmonë duke menduar për mirën e fëmijëve të tyre. Tabu apo jo? Edukimi seksual. Të flitet për edukatën seksuale. Nuk mund ta konsiderojmë tabu tipike me këtë fjalë, sepse prindrit tanë nuk e kanë ditë as vetë. Nuk kanë pas informacione mbi sëmundjet seksualisht e transmetueshme, edhe nuk kanë pasur as mundësi si ne të transformojmë këta informacione mbi këtë lloj sëmundjesh, sepse vim nga një shoqëri e izoluar, e cila ka qëndruar në një izolim të gjatë për fat keq, për prindrit tanë, të cilët nuk kanë as mundësi dhe në një farë mënyrë nuk mund të gjejnë as rrugë të komunikimit me ne, në mënyrë që të na bindin ose të na japin informacione të nevojshme mbi këtë lloj sëmundje. Edhe ne jemi pak si të ngurruar për me biseduar me prindrit tanë, se nuk mund ta gjejmë një rrugëzgjidhje ose nuk arrijmë që të hyjmë në bisedë me prindrit tanë për këtë lloj temash. Sepse vetë fjala na duket si diçka e jashtëzakonshme, na duket një temë e cila nuk mund të preket në prindrit tanë. Dhe kjo ka bërë që të ketë një mur midis nesh dhe prindërve mbi këtë lloj temash. Sa dëm ju bën në fakt të flitet, okay, edhe sëmundjet seksualisht transmetueshme mund të vinë, kemi një pyetje në skenarin ton diku më vonë, por shkaku që nuk ka informacionin e duhur mbi edukimin seksual mund të jetë që fëmijët shpeshherë të rinjt, shpeshherë le të themi të rinjt, kërkojnë ndjesë për fjalën fëmijët, shpeshherë gabojnë dhe duke mos marrë këtë informacion se si të mbrohen, se si të veprojnë, ata direkt janë bërë kontingjent për sëmundjet seksualisht transmetueshme. Sa ndjeni ju të kërcënuar nga kjo mungesa e bisedës dhe të detyruar në të njëjtën kohë që të jeni të fshehur ndaj familjes? Nuk ka se në të kërcënuar jemi, a kupton, po në disa mënyra na i marrim informacionet. E gjeni mënyrën për ta marrë informacion. Se pak akumi kemi disa njohuri të përgjithshme, nuk mund të themi se i dim gjitha kaqet e këtyre sëmundjeve se si mund vi, po njohuri të përgjithshme i kemi dhe në bazë informacione që kemi. Dhe nuk mund të mendojmë se ne nuk dim asgjë për këtë lloj sëmundje, por një bazë e kemi nga ana e literaturës shkollore që e marrim në lëndët e biologjisë edhe në lëndët e tjera. Pra ti mendon që nuk vazhdon të jetë më ashtu tabu kjo temë. Po, çfarë mendon Ermelinda? Mendoj se po ta analizojmë si një fenomen të folurit dhe komunikimin përreth edukatës seksuale, ka të bëjë shumë, ka lënë për dy faza mendoj. Së pari është faza e informacionit dhe së dyta është faza e komunikimit. Mendoj se fazën e informacionit në një mënyrë apo një tjetër, në mos me familjen, me shoqërinë, edhe pse të dyja kanë pasojat e veta, mendoj që është kaluar dhe është superuar, ose jemi në një fazë tranzicioni. Faza më e vështirë, që momentalisht edhe ndodhet shoqëria jonë, mendoj që është faza e komunikimit. Kjo është tabu, jo të marrit informacion, jo të pajisurit vetvetes tënde me informacionin e një teme të tillë, por tabu është komunikimi me dikën tjetër apo komunikimi me familjar. Dhe ka shumë pasojë komunikimi me familjen që i lën vend pastaj komunikimit me shoqërinë, sepse në rastet kur ne këtë temë ja lëm që ta bisedojmë, ta analizojmë me shoqërinë tonë, ka më shumë rreziqe për gabime. Probabiliteti për gabime është akoma më i madh se sa probabiliteti po të ishte biseda me prindërin, për vetë aftësisë mendjes edhe të vizionit që ka për të vazhduar, për të shikuar edhe më përtej. Duhet pasur pra kujdes në mënyrën se si komunikohet ky informacion dhe nuk ka problem në marrjen e informacionit, sepse burimet janë të shumta, mendon ti? Burimet janë të shumta, është shumë vështirë mënyra se si komunikohet. Po, çfarë mendon Jurgeni në lidhje me pyetjen tonë të parë? Vazhdon të jetë tabu apo jo?
kjo temë? Unë do të marrë fjalën tabu në dy aspekte, në aspektin në shoqëri dhe në aspektin në familje. Dhe për mendimin tim ato janë të kundërta, sepse për shembull, në shoqëri unë mendoj se shoqëria shqiptare ka evoluar, po të themi, në lidhje me shoqërinë që ka qenë para disa viteve dhe jemi shumë të hapur njëri me tjetrin dhe është vendi ku ne e gjejmë më mirë vetveten dhe aty mendoj se nuk është tabu, sepse të gjithë kemi informacionin e duhur dhe shprehemi me njëri tjetrin në mënyrën e duhur. Ndërsa në familje ajo vazhdon të jetë tabu, sepse mentaliteti shqiptar ka ecur në atë mënyrë sepse për shembull ne nuk mund të komunikojmë me prindërit tonë në atë lloj mënyre aq haptas, po ta quajmë, sepse vetë familja shqiptare, prindi shqiptar ka atë autoritetin e vet, të cilin ne nuk na lejon që t'ia themi haptas gjërat. Dhe edhe pse mendoj se normalisht është gjë negative, sepse fëmia, po ta marrim fëmijën në moshën 18 vjeç, ka nevojë më shumë për një informacion që jepet nga prindërit, sepse e marrim më shumë për bazë dhe e marrim si këshill. Po, cili është mendimi i Mondit në këtë? Unë mendoj se familjet shqiptare akoma nuk kanë dalë nga mentaliteti i tyre i vjetër. Por duke marrë nga ana shoqërore, në një grup, të gjithë bëjmë pjesë në një grup shoqëror dhe tu kemi mundësi që të marrim më shumë informacione. Mendoj se në familje është shumë tabu dhe sepse tu ka disa fakte dhe disa probleme sepse ne nuk mund të flasim me familjen për gjëra të tilla. Sepse akoma konsiderohet si një turp, kurse ndryshe nga familja në shoqërinë jemi më të hapur dhe kemi mundësinë për të pasur një informacion më të mirë. Po, kishe përshtuar diçka Ermel? Duhet të kujtojmë dhe të mbajmë mend që nëse familja jonë ka qenë një familje izoluar, që i ka rastisur tjetër apo për shkak të zgjedhjeve të saj është çështje tjetër, ne jemi brez i saj. Edhe nëse e ka qenë aq e izoluar, ne e mbartim këtë pjesë në izolimit. Ne nuk jemi akoma aq transparent për këtë temë. Duhet të kujtojmë faktin që jemi brez pasardhës dhe brezi pas nesh ka për qenë akoma dhe me komunikueshëm. Nuk mendoj se ka shumë diferencë e komunikimit me familjen dhe komunikimit me shoqërinë, sepse ka shumë persona që si rezultat i familjes me një mendësi më të mbyllur, me një mendësi që e konsideron turp këtë edukatë seksuale, mendoj se pikërisht për këtë arsye nuk e përbën shumë diferencën. Edhe në një shoqëri, edhe nëse e merr turpin e të folur nga familja, edhe në shoqërinë që do të bëj pjesë, do ta mbart këtë pjesë sa do të vogël. Po, një pyetje para asaj që unë kisha llogaritur në skenar. Pra, Ermelinda tha që është çështje edhe e kohës. Pra, përkthyer më thjesht është edhe çështje e kohës, gjithçka do të zhduket duke evoluar edhe koha, duke ecur edhe vitet. Por, duke folur më shumë, unë jam e bindur se edhe nëse ju filloni të komunikoni me njëri tjetrin, nëse jemi jashtë këtij ambienti, le të jemi të sinqert, dikush do të fillojë të qesh, dikush do të flasë më me ironi, dikush do të flasë më me seriozitet. Të flasësh për këtë temë, të komunikosh për këtë temë, ju në grup, me shoqërinë tuaj atje në secilën shkollë që jeni, ju brenda komitetit rinor, a mendoni se një tull sot dhe një tull nesër, pra edhe ju keni mundësi të keni impakt, ju dje keni pasur një takim për këtë çështje apo jo? A mendoni se të flasësh, të marrësh iniciativën për të folur, mund të jetë një hap, sa do i vogël, por është një hap para dhe jo një qëndrim statik. Të them diçka. Përderisa një person që ka informacionet për rreth kësaj teme, mendoj që gjë më e mirë është që t'ja transmetoj dhe moshatarëve të tyre, sepse duke e ditur nuk e mban brenda vetes, sepse kështu mund të vazhdojë izolimi, duke mbajtur informacionin brenda vetes dhe duke mos ia treguar bashkëmoshatarëve tuaj. Mund të kemi një bashkëmoshatar në një, domethënë që ka rënë prej edukatës seksuale dhe atëherë ne rruga më e mirë është që domethënë fjala jonë mund të zëjë vend tek ai, duke qenë se jemi shok, shoqe dhe mund të kalojmë një pjesë të madhe të kohës me të. Mendoj që kjo duhet ta japim mendimin tonë për rreth kësaj teme, si për shok, si për njerëzit të afërt e tjerë. Po, Aristogena? Sigurisht që informimi është baza e kësaj. Dhe dje ne patëm një trajnim me një doktor dhe tema ishte mbi sëmundjet mbi SST-t. Dhe ne na shërbeu shumë ai informacion, edhe pse disa normalisht i dinim. Por ky informim na bën ne që t'i transmetojmë edhe diku tjetër. Dhe kjo avash do të transmetohet kudo. Dhe mendoj se informimi është baza e kësaj. Po, Migene?
Desha shtoja që ndoshta edhe shoqërizimi ose zgjedhja e mirë e shoqërisë do t'i ndihmonte të rinë që të flasin mbi këto tema dhe jo të bien prej atyre reagimeve jo të mira që shpeshherë shokët dhe shoqet tanë bëjnë kur ne diskutojmë. Ndoshta nga ajo që thamë përpara që komunikimi me prindit nuk është i mirë, ndoshta me shoqërinë është një mundësi e mirë për t'i diskutuar këto tema, sepse e kemi ndrojtje apo nuk mundemi t'i diskutojmë me persona më të rritur, mund t'i diskutojmë me moshatarët tanë dhe dikush një mendim, dikush një tjetër, dikush një ide dhe krijohet ajo fryma e mirë e grupit që edhe informohemi, edhe ndajmë me njëri tjetrin ato problemin ton që kemi për të mos u shprehur, pra shprehemi tek njëri tjetri. Pra shoqërizimi mendoj se ndikon shumë në mirë informimin, pra duke i kapur gjërat mirë, drejt në këto tema, sepse shpesh herë keq interpretohen ose devijohen. Po, Laura? Atëherë, përmend që ky izolim i folur është si pasojë e izolimit që kemi trashëguar nga e shkuara, por gjithsesi edhe u përmend që duhet t'ia lëm kohës domethënë ndryshimin. Domethënë duam ne, një brez pas nesh do të jetë i çliruar nga këto komplekse, si themi, për mënyrën e komunikimit. Gjithsesi për mendimin tim kjo nuk i duhet lëm kohës, pasi nëse ne ja lëm kohës ndryshimin, gjithçka do vazhdojë të zvarritet. Atëherë nëse unë them ndryshimi nuk do vazhdojë nga familja ime, një tjetër do thotë ndryshimi nuk do vazhdojë as nga familja ime, atëherë nga do të filloj. Nëse çdo familje nuk e merr iniciativën brenda saj që të diskutojë të tilla probleme, atëherë për mendimin tim çdo gjë do të zvarritet dhe nuk mund të lihet pas dorë, nuk mund të na shkalohet në këtë mënyrë. Pasi ne në shoqëri mund të themi flasim pa dorashka në një farë mënyre. Domethënë me një shok apo me një shoqe tënden, nëse e di diçka dhe ai e di diçka, ose nëse ti e di ai nuk e di, ju të paktën diskutoni mes njëri tjetrit dhe shkëmbeni informacion. Në familje kjo është pak më e vështirë, por gjithsesi për mendimin tim, domethënë ka ardhur koha që këto komplekset lihen në një anë dhe prindërit dhe fëmijët kanë një komunikim më të mirë. Pse a mendoni sepse momenti i parë kur ndoshta një fëmijë do të kërkojë këtë informacion, ose do të tentojë të hap këtë bisedë në familje direkt, prindi do mendoj pse fëmia im po ma bën këtë pyetje dhe do të çoj me njëherë mendimin te ai fëmia. A mendon se kjo është problemi ndoshta tek një pjesë e familjeve e prindërve? Ekziston ky problem, domethënë, përderisa nëse një fëmijë shkon tek prindrit dhe kërkon një tillë informacion, mendimi i parë i prindrit do të jetë pse ma kërkon këtë gjë, mos ka ndodhur apo mos po kërkon që të ndodhë diçka. Por gjithsesi, për mendimin tim, një mendim i mirë është që fëmia ta marrë këtë hap të parë, duke qenë se ne jemi rritur në një shoqëri ndryshe nga prindrit tonë më të hapur. Nëse prindrit kanë sjellë me vete nga brezi i tyre një izolim pak a shumë të komunikimit prind-fëmijë, atëherë ne do ta kërkojmë këtë dhe gjatë bisedës do ta shmangim edhe ato mendimet, si themi, të këqijat prindërve për qëllimet tona. Po, Ermelinda, kishe diçka për të shtuar? Për të sqaruar. Për të sqaruar. Nuk thash që gjërat i duheshin lënë kohës, por në thash që koha rregullon gjithçka dhe thjesht vura diferencën që nuk është se ne sot jemi një shoqëri krejt e çliruar. Ne jemi një shoqëri e mbyllur që vjen si pasojë brezit të mëparshëm më të mbyllur dhe ne barazum atë që ishte turp me atë që ishte tabu. Dhe ajo që si mund thuhet ky barazim, që është një barazim i gabuar, si mund thuhet ky barazim është nëpërmjet komunikimit një tull sot, një tull nesër, sikur se e thatë dhe ju. Pse? Sepse momentin kur është çështje psikologjike, momentin kur sa më shumë të komunikosh, siç ne bëjmë trajnime të shumta dhe gjithë rinjt sot i ofrojnë trajnime, jo vetëm komunitetit rinor, por edhe nëpër shkolla ofrojnë mbledhje me doktorë të ndryshëm, specialistë të ndryshëm të kësaj fushë përkatëse. Dhe sa më shumë të bisedohet, aq më shumë hiqet ajo ndjenja e turpit dhe aq më shumë mundesh edhe ta flasësh. Por gjithmonë një brez pas nesh ka për që me çliruar dhe me lirshëm, me kujdesshëm dhe me lirshëm në atë që flet për këtë temë se sa ne jemi sot. Po, mendim tjetër? Unë mendoj diçka rreth atyre që tha Laura. Mendoj që këto prindër, brezi i prindërve tonë, nuk është se nuk kanë qenë të informuar. Bazën informacioneve ato e kanë pasur, por problemi është sepse mund të kenë qenë të izoluar në shprehjen e këtyre. Dhe duke qenë se fëmia, për shembull, në një rast që mund ta pyes prindin është një anë e mirë, sepse prindi mund të ndikojë direkt tek fëmia, duke treguar atë anën e keqe, dhe duke qenë se prindi e din informacionin, e din anën e mirë dhe anën e keqe, atëherë është më në gjendje t'ia tregojë fëmisë të tij dhe kështu që ai nuk bie prej. Domethënë që atëherë fillon edhe krijohet një marrëdhënie e mirë prindër-fëmijë për rreth edukatës seksuale. Po, nuk e di kush ka një mendim tjetër. Do donim ta bënim disi bisede reaktive ku ju të bashkëbisedonit me njëri tjetrin duke bashkëbiseduar me publikun. Po, Monde. Unë mendoj se
Në shoqëri, në një grup shoqëror, informimi është me i kollajt. Pra, ndjenja e turpit nuk besoj se është dhe shumë. Por ata që duhet të marrë iniciativën për informim janë vetë prindërit. Pra, prindërit do t'jenë ato të cilët Pra, fëmia, thua ti, nuk guxon që t'ja kërkoj prindit. Po, iniciativa do t'jetë nga prindërit. Sepse në qoftë se prindërit nuk janë të afërt me një fëmijë, ai do jetë i pa informuar dhe nesër do ndeshet me këto lloj sëmundje. Dhe pastaj pasohet nuk dhe jenë dhe ashtë. Po, shpeshherë të rinjt flasin për edukatën seksuale dhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme, sepse lidhet tema njëra me tjetrën, gjithsesi flasin për pjesën e parë dhe më pas do të kalojmë dhe te SST-t. Po. Nuk e di isha kundërshtoja mundin. Mendoj se duhet jetë fëmia ai që të shkojë tek prindi i tij dhe të kërkojë informacion. Nuk ka sepse prindi nuk e di se çfarë të kërkojë, çfarë kërkon fëmia i tij. Mendoj se duhet jetë fëmia të kërkojë tek prindi. Tu mendoj se gjithë mendojnë të kundërt. Po, Migena shkurt pastaj Mondi. Po. E them këtë me që ne fëmijët e tyre jemi më të hapur kundrejt kësaj teme. Jo, absolutisht. Dhe me që fëmijët prindërit ta nuk kanë qenë të hapur me prindërit e tyre, atëherë pse mos jemi ne që ta thyejmë këtë tabu? Po, të shtojmë Mondi me qenë se ishte biseda drejt për drejt midis Mondit edhe Aristogenës. Sigurisht, unë mendoj ndryshe, sepse një fëmijë duhet e din se si është mentaliteti i një familje. Familjet nuk janë të gjithë me një mentalitet njëjtë. Ka familje shumë konservatore, nëse ti e di se ke një familje konservatore, nuk e di se nga merr guximin për t'i thënë diçka. Atëherë po, ajo që thu ti qëndron tu, sepse nëse familja jote është shumë e lidhur me ty, atëherë tu mund të marrim informacion. Mund të futemi një çështje, një bisedë tjetër. Po, siç e thamë më përpara, kjo është tabu, jo gjithë familjet janë kështu. Po, Migena. Duke i marrë familjet në përgjithësi, pa i personalizu familje, sepse normalisht... Flasim për shumicën, për pjesën. Atëherë unë do thoya që është prindi ai që i ka kaluar më përpara këto gjëra, edhe nëse nuk i ka ditë nga prindrit e tyre, domethënë, ata i kanë mësuar nga jeta dhe e din të gjej momentin, e din se si t'ia shpjegoj fëmisë e tij se ku duhet të provoj gjëra që nuk i ka provuar, domethënë duhet t'ia thoj para sepse fëmia dalim tek ajo që u tha më përpara, fëmia nuk do ta pyesi prindrin pa i provu diçka. Edhe me të drejtë prindi dyshon se ti ke provuar diçka, të ka ndodhur diçka, pse do të dish kaq shumë, sepse fillon ajo faza e moshës së pubertetit që fëmia kur i vëre ndryshimet ose diçka që ndodh tek shëndeti i tij, domethënë tek edukata seksuale, e pyet prindin, se nuk ka se si ta pyesin pa i ndodhur diçka. Ta duhet ta di prindi momentin se kur duhet flas. Përveç se duhet flas, duhet të di dhe momentin kur të flas. Po. Laura, do vëmë re që edhe Aristogena ka drejt në një farë pike, pasi prindin mund mos jetë i sigurt nëse fëmia e tij është gati apo nuk është gati për të marrë informacion. Ndërsa një gjë është i sigurt, nëse një fëmijë kërkon informacion tek prindi vet, atëherë ai nuk ka, domethënë nuk ka nga shkoj që ai mos marrë këtë informacion, sepse çdo prindi atë informacion do t'ia japi, sepse kupton fëmia im ka arrit në atë fazë që ka nevojë për informacion. Dhe nëse një fëmijë kërkon informacion tek prindi vet, padyshim që do ta marrë. Prandaj ngurrimi i prindit qëndron tek fakti se mos po nxitohem dhe mos po shtoj fëmin tim të mendoj gjëra që nuk duhet i mendoj që tani, domethënë do ta mbaj edhe pak më larg. Do të marrim parasysh po se edhe puberteti ka filluar të ndryshojë moshën, duke qenë se më përpara fillonte më vonë, domethënë kohën e prindërve tonë, mund të fillonte më vonë, ndërsa tani me evolimin edhe të shkencës edhe të shumë faktorëve të tjerë social, evolimi ka filluar të fillojë më herët. Dhe prindi nuk është i sigurt nëse është koha apo jo për të thënë fëmijës vet tilla gjëra. Prandaj pra ti kujdesshëm që gjej momentin. Po dhe fëmia mund të kërkojë informacion. Në teorikisht mendoj se janë sakta Aristogena dhe Laura, por praktikisht ajo që i shoqëron këto dy momente, nëse shikojmë dhe vështrojmë momentin kur fëmia do t'i flasë një prindi të një familje konservatore, çfarë do ndodh? Prindi do shfrytëzojë autoritetin e tij, ndoshta që ka shumë mundësi të ndodh, edhe çështja do mbyllet dhe do i qëndroj shumë mbi kokë fëmijës, do shikoj, do e vështroj në veprime dhe do shikoj se pse bëjnë këtë pyetje, do filloj ta... Do të vazhdoj ta izoloj, do gjej mënyrën ta mbajtë izoluar, nën kontroll, do ta mbajë nën kontroll. Ndërsa nëse këtë gjë bën prindi dhe që duhet ta bëj prindi, sepse prindi duhet i përshtatet atij ndryshimit, pubertetit dhe evolimit të një kohe të mëparshme, sepse koha po ndryshon dhe prindi duhet i përshtatet pavarësisht se sa vështirë ka që e dim është çështja e mendësisë dhe mentalitetit.
është me favorshme, sepse kjo bën edhe fëmijën të ndihet më i afërt. Megjithëse nuk e hedh as pak përgjegjësinë poshtë që fëmia duhet ndoshta jo direkt të kaloj tek tema babi ose mami më mëso që janë sëmundje seksualisht transmetueshme, por kam një moshë që sot të diskutoa për këtë ose duhet filloj të hedh ato gurë të parë të bisedimit. Po, Jurgen? Mendoj se gjithçka qëndron në faktin e marrëdhënies midis prindit dhe fëmijës. Unë nuk mund të mendoj për shembull se kështu të thonë gjërat në ajër dhe në përgjithësi. Duhet çdo gjë varet nga marrëdhënia e prindit me fëmijën dhe mendoj se të gjitha fjalët që thonë janë të vërteta, por nuk qëndrojnë tamam, sepse për shembull, nëse prindi është shumë izolues, atëherë fëmia nuk e ka atë moral, sepse gjithë jetën që ka kaluar më përpara është mësuar me atë moral që të mos shprehet me prindin e tij. Por mendoj që për shembull prindi me qenë si ka kaluar këtë gjëra më parë, duhet t'ia jap atë liri ose ta nxjis pak a shumë që të flasë të shprehet fëmia e tij për ndjenjat që ka. Por edhe fëmia ka pjesën e vet dhe duhet të thojë për shembull, babi ose mami, ndryshimi do të fillojë nga ti. Ti do të jesh ai që të ndryshoj, sepse fëmia është më shumë i informuar se sa prindi. Kështu diçka ka një gabim mendoj tek shprehja fjalës se cila ndikon më shumë. Është edhe shoqëria ajo që ndikon shumë, sepse mund kaloj një pjesë të madhe të kohës me familjen, por është një pjesë të madhe të kohës me shoqërinë, që do thotë se një fëmijë i rritur në një familje të izoluar, jo domosdoshmërisht është izoluar sepse ka lënë pjesë me shoqërinë. Po, ndërkohë le të hidhemi tek pika tjetër. Ne në fakt dalim tek secila nga pyetjet herë sepse kjo është një temë sociale dhe jo një dhe një në temën sociale nuk bëjnë në çështjet sociale nuk bëjnë dy. Të ndalemi tek informacioni, tek mënyra e marrjes informacionit, tek burimet e informacionit. Jo më kot unë kam vendosur një trinom si fillim për cilën ne filluam të diskutuam për familjen, diskutuam për shoqërinë, kemi lënë pak jashtë shkollën, por që në këtë moment besoj se është vendi dhe momenti i duhur për ta diskutuar. Si merret informacioni? Në çfarë mënyre merret nga familja, në çfarë mënyre merret nga shkolla dhe në çfarë mënyre merret nga shoqëria? Le të diskutojmë këtë trinom në tërësi. Gjithmonë e para është e vështirë dhe më pas tema zgjerohet. Po. Atëherë, informacioni, mundësitë e marrjes informacionit, siç thamë, mund t'i vendosin në një trinom. Në radhë të parë është familja. Familja, një marrëdhënie mirë me familjen ndihmon që dhe informacioni të jetë i mirë dhe fëmia mund të ketë një informacion sa më të sigurt. Dhe është më sigurt që nuk mund të bëj për edukatës seksuale. Por gjithashtu, siç lam dhe pak mbrapa shkollën, shkolla ndikon shumë tek për dhënien informacionit të fëmijës, sepse duke qenë se një pjesë e kalon edhe në shkollë, në pjesën më të madhe në shkollë dhe duke atëherë këtu mund të marrë informacion nëpërmjet lëndëve të ndryshme, siç janë si biologjia, sepse ne po e provojmë vetë lëndët në shkollë, si biologjia që jap informacionin i duhur që nxënësit të jenë sa më të aftë të ta mposhtin luftën nga të tjerët, për shembull ndikimin nga shoqëria dhe faktorët e tjerë. Dhe domethënë që shoqëria kishte edhe ndikimin e saj normalisht, por edhe nga shoqëria mund të marrë informacion. Pastaj varet nga personi se sa mund t'i vlerësojë këto informacione që mund t'i vinë nga vende të ndryshme, nga familja apo nga shoqëria. Po, duke qenë se jemi në këtë pjesë, jeni tha merret edhe nga shkolla informacioni, kemi lëndën e biologjisë, sikundër ka ndodhur edhe në vitet kur unë kam mbaruar shkollën, pra në vitin 99, kur unë në vitin 99-2000 që kam mbaruar gjimnazin. Por si vazhdon të merret biologjia? Pra, le të ndalemi tek pyetja, por duke e marrë si nën çështje këtë pikë, sepse të paktën me sa mbaj mend unë atë kapitullin e edukatës seksuale e kemi marrë vetëm ne vajzat vetëm në klasë dhe djemt kanë bërë shëtitje. Nuk e di si ndodh sot, 12 vjet më pas. Po, ndodh në fakt varet dhe nga mësuesi i cili jep lëndën e biologjisë, sepse ka ndodhur për shembull mua në 9 vjeçare më ka ndodhur që të mos e kem prekur fare biologjinë në këtë kapitull, sepse vetë mësuesja e ka nashkaluar, ka thënë lexoni vetë, ne nuk do ta diskutojmë në klasë, etj. Në gjimnaz ka ndodhur e kundërta nga vetë zysha e lëndës, sepse kemi diskutuar, e kemi shqyrtuar, kemi ardhur edhe ne vetë
20 kemi filluar duke bërë pyetje, duke u çliruar, domethënë gjatë bisedës me Zyshën dhe normalisht kemi marrë dhe ato pikpyetjet e vogla që mund të kemi nga disa gjëra, sepse gjërat bazë i dinë që gjithë, por ka dhe gjëra që duhen sqaruar, duhen komunikuar dhe kjo është një ndihmëse e mirë. Por do thoya që në shkollë ndodh që nuk diskuton, ndodh jo rrallë herë që nuk diskutojnë dhe nuk shpjegon siç duhet këto tema. Mendoj që në kohën që ka ardhur shoqëria sotme, mendoj që këto edhe në shkolla diskutohen, sepse rastin personal në shkollë mund të jemi diskutuar problemi apo kapitulli edukatës seksuale, sepse mësuesi apo mësuesja lëndës ka një përgjegjësi për ta përcjellë këtë informacion, sepse në qoftë se mësuesi vazhdon që ta anashkaloj diçka, të anashkaloj një mësim tjetër apo diçka tjetër, atëherë pastaj do të ndikojë tek të nxënësit që është në shkollë, duke mos pasur informacionin e duhur dhe kështu atëherë do të bëjnë një lëmsh përderisa i përket për temën e caktuar. Praktikisht duke marrë pjesën time që kam kaluar në shkollë, fola praktikisht për atë çfarë ndodh. Po, për atë çfarë ndodh, jo çfarë duhet të ndodh, sepse normalisht edhe unë e di, gjithkusht e di që mësuesi ka si përgjegjësi që ta flasi, që ta diskutojë, biles më shumë se sa tema të tjera këtë temë, duhet ta flasim me nxënësit, por ajo që ka ndodhur praktikisht është ajo që u tha më lart. Mendoj që kanë realizuar planin e tyre mësuesit përreth kësaj. Po, trinomi informacionit, trinomi burimit informacionit. Trinomi ishte familje, shkolla dhe shoqëria. Atëherë, siç e diskutuam edhe para, mendoj se pjesa e familjes u konsumu, duke thënë se nuk merret shumë informacion përveç rasteve kur ato lidhjet prind-fëmijë janë shumë të forta, edhe fëmija gjithmonë merr iniciativën e parë për ta kërkuar këtë informacion. Në shoqëri, përgjithsisht, ai informacion që dihet nga njëri person i kësaj shoqërie, për shembull, transmetohet tek të tjerët dhe mund të konsumohet edhe në formë bashkëbisedimi, edhe në forma të ndryshme, dhe pak a shumë marrim informacionin e duhur. Ndërsa në shkollë mendoj se është pjesa më e plotë e informacionit që marrim, duke domethënë po ta marrim praktikisht rastin tim, unë jam me që thanë se edhe nuk i kanë bërë këto kapituj, jam një nga ato me fat që i kanë bërë këto kapituj. Edhe që në klasë 7, profesori joni lancë biologjisë e ka njësë kapitulli me këto fjalë. Ju duhet ta dini se çfarë është ndodhur në trupin tuaj në këtë moshë. Edhe kjo është arsyeja pse ne do t'i kushtojmë një rëndësi shumë veçantë këtij kapitulli. Edhe çdo mësim domethënë është shikuar me një rëndësi shumë madhe. Edhe kemi qenë të mirë informuar, domethënë gjatë klasë 7, 8 dhe 9 kemi marrë një informacion shumë dobishëm për ne. Domethënë ku bëshim pjesë gjitha ato informacione shkencore biologjike të cilet na duheshin ne. Por gjithashtu nuk mund të lëm gjitha meritet edhe biologjisë. Biologjia na tregon kryesisht faktorët shkencorë dhe biologjik, siç e thash më parë, se çfarë ndodh në trupin tonë dhe çfarë vjen nga këto sëmundje, por një rëndësi tjetër ka edhe qytetaria, e cila tregon edhe faktorë psikosocial që sjellin këto sjellje të ndryshme apo sëmundje të tilla. Po. Ka bëj lidhje midis familjes dhe shoqërisë, edhe shoqërisë dhe shkollës. Shoqëria mund të ndikojë tek të dyja pjesë, sepse shoqëria jon, për shembull, nëse mund të marrim shoqërinë ose shoqërinë time, merr informacion si nga familja si nga shkolla. Ku mund bëhet një ballafaqim midis asaj që diskutohet në familjen e secilit dhe midis asaj që ne marrim nga literatura shkollore. Për shembull, ne për sa i përket këtyre sëmundjeve asnjë temë nuk e kena kalu, na ka thënë siç tha edhe Laura, mësuesi na ka thënë se ju duhet për jetën tuaj. Duhet me di çanëll me trupin tuaj dhe janë gjëra që ju duhen për jetën, pavarësisht se ju mund të merrni informën e shakas, edhe janë marr për shembull 2 orë e para mund të marrë shaka, masane është bë orë mësimore plot. Edhe ku kena kaluar në shkollën e mesme, kemi bë edhe mësish punë me projekte për këtë sëmundje. Edhe unë mendoj se në shkollën time ka dhënë një rëndësi e veçantë kësaj teme. Për sa i përket familjes, familja është bërthama e shoqërisë. Normalisht, nëse informacioni nuk vjen nga familja tek fëmia, atëherë ne nuk mund të presim që familja, nëse familjarët tonë nuk e kanë marrë atë informacion në shkollë, sepse diçka trashëguar. Nëse mësuesi ja ka kaluar prindit tim, i ka thënë për shembull, nuk i bëjmë këto tema se nuk janë tema për ju, atëherë nuk ka çfarë më di, çfarë do të thojë prindin nëse do ta pyes për një lloj sëmundje të tillë. Ai nuk ka informacion për sëmundjen, normalisht do të thojë mua nuk të duhet gjë. Në këtë lloj rasti. Edhe ku do ta marr informacionin, unë do ta marr detyrimisht tek shkolla dhe tek shoqëria. Shoqëria është pjesë më e vogël, por tek shkolla është pjesa më e madhe, për sa i përket literaturës. Po, Daniel, ta qartësojmë sepse po e konsiderojmë si sëmundje, po flasim për edukatën seksuale në tërësi, për informacionin në tërësi. Dhe në tërësi nuk është sëmundje në fakt, është informacioni për ato që ndodh në këtë shoqëri, që është vazhdimësia e jetës mbi të gjitha. Jurgen, nuk e di nëse ti ke një mendim për këtë trinom? Pavarësisht se ne prekëm disa çështje? Po, për shembull, po ti vendos në një përshore, po them, kjo 3 pjesët e këtij trinomi
vinë kështu. Familja është ajo që na jep informacion, në fakt më pak, fatkeqësisht na jep më pak. Shoqëria është e dyta sepse aty jemi më të hapur dhe në formë shakaje, në formë serioziteti e marrim atë thelbin që duam të japim njëri tjetrit dhe ndajmë mendimet që kemi njëri tjetrin. Dhe shkolla, o me detyrimisht ose me qefin ton, do ta marrim atë sepse mësuesi ka detyrën e tij që të jap të gjitha mësimet që përfshin ajo libër dhe ai që ka marrë përsipër ai mësues. Dhe në shkollën time, siç e tha Danieli që jam në një klasë me të, ka ndodhur kështu, në pjesën nënvjeçare ka qenë pak më pak serioze, ndërsa në pjesën e shkollës mesme i kemi marrë informacionet mos themi 100% aty. Po? Po, Mondi. Natyrisht familja, thash edhe pak më parë, është ajo që duhet që na jap informacionin e duhur, por shpesh herë mungesa e termave të duhur çon edhe në mos informimin jo aq të saktë dhe të plot. Duke marrë në aspektin e shoqërisë, shpesh herë ky lloj informacioni ose kjo lloj edukate krijon dhe mite, të cilet shpesh herë duke u shpjeguar edhe nga studimet e ndryshme nuk janë dash të vërteta. Duke marrë parasysh për informacionin që marrim nëpërmjet shkollës, mendoj se të gjithë këto informacionin që ne kemi, që ne disponojmë, është nëpërmjet shkollës ose më saktë librit të biologjisë. Pra mendoj se gjithë kjo bëhet mban shkollës. Pra më shumë, peshorja non më shumë tek shkolla sipas mendimit tënd. Po nga duhet peshonte realisht? Nga mendoni kush duhet të ishte fillesa e informacionit? Pra kush duhet të jepte informacion më shumë? Eni, po me radhë do të vazhdojmë me të gjithë. Mendoj që nuk duhet të mendojmë se nga cila anë të anojmë, sepse ne duke qenë se i prekim të gjitha si familjen, si shoqërinë, si shkollën. Mendoj që një ndërthurje e mirë e këtyre elementeve, familjes, shkollës, do të krijonte ne mundësinë për një informacion më të sigurt dhe më të qartë. Po? Mendoj se peshorja do të anoj më shumë nga familja, sepse ne aty është, edhe ne mendojmë se aty marrim bazën e të gjitha gjërave. Mendoj se duhet peshojmë nga familja. A nuk ndoshta mund të ndodhë edhe fakti, a mund të ndodhë edhe problemi që shpesh herë duke qenë informacioni që merret nga prindrit, nga familja, shpesh herë nga të rinjt e konsiderojnë informacion ndryshe, e konsiderojnë si një informacion i cili duke ma dhënë prindrit, ma japin sigurisht për të ndaluar për të bërë diçka? Nuk mund të lidh kjo? Po, një sekond dhe pastaj do kalojmë tek Danieli dhe më pas tek Migena, po. Atëherë, nuk e di, mendoj se ne mendoj se të familja ne i marrim më për bazë informacionin që na japin dhe mendojmë se është më e drejtë. Pra të rinjt mendojnë se informacioni i familjes është më i drejtë. Nuk e di. Sigurisht ka dhe përjashtime. Po, sigurisht mund ndodhe edhe kundërta, sepse ne shohim të keqen, shohim gjën e ndaluar dhe marrim për bazë gjën e ndaluar, kur në fakt familja është ajo që po të thotë të drejtën. Mendoj që duhet të dëgjojmë më shumë familje. Po. Mendoj që përgjegjësitë të ndara. Shkolla që ka detyrim, mësuesi që ka detyrim me ligj dhe familja që ka detyrim moral kundrejt familjes së tij. Masanej shoqëria është ajo që i ballafaqon dhe aty ndajmë eksperiencën me njëri tjetrin. Aty masanej mund të kemi një zgjerim informacioni ose dikush për shembull ka akses në internet dhe ka gjetë informacione shtesë, mund të ndajmë shkollën. Kemi më pas internetin. Por mendoj, primare është familja, sekondare është shkolla. Po, Migena? Unë mendoj se përveç informacionin që familja jep, siç e thatë edhe ju, që familja mundohet të jap atë pjesën e informacionit që i intereson, do thoja, për ta ndaluar ose për ta quar fëmijën e tij, sepse çdo prindi do të mirë fëmijës dhe do ta çojë në një rrugë të drejtë. Por informacioni që merret në shkollë është më i saktë dhe sigurisht ai jepet dhe shkruhet nga profesionalistë dhe normalisht është i shpjeguar biologjikisht që është për të mirën e gjithë secilit. Pra është shumë më i saktë sepse informacioni që merret nga familja, sepse vërtet familja mund të shpjegojë diçka që i ka ndodhur vet, por që ajo mund të mos i ketë ndodhur prindit, domethënë po ta marrim tek pasoja, tek ajo që tha Aristogena, tek gjërat
mënyrat e ndaluara, do me thënë, prindi e shpjegon ashtu si që ka ndodhur, por fëmijës mund të mos i ndodhi e njëjta gjë, mund të ndodhi në një mënyrë tjetër, pra dhe shkolla e shpjegon në të gjitha mënyrat, gjitha trajtat edhe të sëmundjeve, edhe të mënyrës se si ne duhet të veprojmë me shëndetin ton personal, duke përfshirë këtu edhe higjienën, që është shumë e rëndësishme, që e shpjegon më mirë libri, pra literatura shkollore, se sa mund ta shpjegoj prindi. Po? Po, Laura dhe pastaj Eni dhe pastaj Aristogena. Atëherë, informacioni që merret në tekstin shkollor mund të jetë më i saktë, por për mendimin tim ndihmon më shumë informacioni që merret nga prindi, duke qenë se fëmijët që në moshë të vogël i shohin prindrit e tyre si idhuj apo si modele rol dhe kanë atë përshtypjen se prindrit e mi dinë gjithçka. Dhe nëse ata marrin këtë informacion nga prindrit, atëherë ndjehen më të sigurt në vetvete dhe thonë përderisa prindrit e mi, ata të cilët dinë gjithçka në këtë rast, ato më kanë treguar një gjë që mua më duket shumë e dobishme dhe në këtë rast ai do të jetë më i sigurt në vetvete. Sigurisht që dhe informacioni shkencor që marrin nëpër tekste shkollore është shumë i nevojshëm, por në atë rast kur fëmija i merr informacion nga prindrit ka dhe një lloj mbështetje morale, mendoj unë. Po, Eni? Do të shtoj diçka plus të gjithë fjalëve që u thanë për rreth trinomit. Unë mendoj që duke e kapur në rolin personal që ka secila nga këto, si shkolla, si familja, normalisht që do gjejmë rëndësinë që ka gjithë secila, por sikur ta mendojmë sikur mos ishte njëra nga këto hallka, atëherë nuk do mendoshim që do kishte informacion të sigurt. Kështu që mendoj që informacioni më i mirë është ndërthurja këtyre elementeve, duke marrë informacionet nga të treja fusha, duke qenë të përfshirë në të treja këto fusha, atëherë do të ishim më të sigurt. Po, Aristogena dhe më pas Ermelinda. Po, unë doja të thoja se pse të mos barazojmë shkollën me familjen, sepse familja do të na jap të njëjtat informacione si në shkollë, ndërsa shoqëria është ajo që na bën ne të jemi më të hapur me të tjerat. Absolutisht se desha të sqaroj edhe Enin edhe Aristogenën. Unë e thash ka një rëndësi të veçantë ajo që ne marrim në shkollë, ajo që ne lexojmë dhe mësojmë në shkollë, por kjo nuk do thotë që ne do heqim pjesën e familjes, nuk do marrim absolutisht për bazë ato që na thot familja, sepse siç e tha dhe Laura, moralisht ne marrim atë informacionin e familjes, na ndihmon, na jep besim, por e rëndësishme në hapa që do të hedhim, sepse jo nuk do na ndodhi, domethënë problemet ose po marrim sëmundjet seksualisht të transmetueshme, nuk do na vinë njësoj ose nuk do i përjetojmë, domethënë ajo që ndodh me shëndetin tonë seksual nuk do ndodhi njësoj siç i ka ndodhur familjes tonë. Nuk janë situata të njëjta. Nuk janë situata të njëjta, prandaj duhet t'i bashkërëndojmë të dy informacionet e të dy hallkave, por duke i parë biologjikisht më me detaje ato që marrim në shkollë. Po, shkurtimisht sepse e ka fjalën Ermelinda. Me qënë se është replik. Mund të përfshit në këtë trinom, përderisa përfshit në këtë trinom si tek shkollat e familja, atëherë mendoj që informacioni i të treve është rëndësishëm. Nuk është thjesht në shkolla, ana biologjike, por dhe ana morale, ana se si e shikon një moshatar i joti, dikush me rritur, apo një person tjetër që ndoshta ty të ndihmon këtë fushë që ka më shumë eksperiencë. Po, Ermelinda? Unë mendoj që nuk do të harrojmë në fakt që mosha kur ne interesohemi për një temë të tillë, është mosha pak a shumë kur ne e kalojmë atë pjesën e idhullit apo modelit të prindit tonë. Jo se prindi jo nuk qëndron në atë model, por pikërisht për faktin se është mosha më shumë e kundërshtive, mendoj unë, ose të paktën flas për veten time. Është më shumë mosha kundërshtive dhe ne sikur duam të hedhim poshtë ato që prindi thot, ose mendojmë që prindi do të hedh poshtë ato që ne themi. Dhe mendoj që informacioni apo ndarja e vëmendjes të secili grup do të bëhet sipas klasifikimit të kohës dhe autoritetit që ka secili komunitet të ne. Mendoj pikërisht që vëmendja më e madhe duhet kushtuar familjes, sepse është familja që ka autoritetin e të bërë gjërave mirë dhe ka autoritetin e qëndruarit më shumë me ne, edhe pastaj kalon një pjesë e dytë tek shkolla. Ku është rreziku sipas mendimit tënd për të marrë informacioni, ndoshta më shumë informacion, por me probabilitet më të lartë për të marrë paksa gabim në këtë trinom? Tek shkolla, tek shoqëria, sepse shkolla jep një informacion eksakt shkencor. Familja jep një informacion që shumë herë mund të manipulohet sipas interesit të saj në kuptimin jo negativ të fjalës, ndërsa shoqëria mund të manipulohet sepse mund ndodhë që ju gjithë kemi një shoqëri që mund të mendojnë në mënyrën objektive të paanshme, por që përveç se
aftësisë apo kapaciteti që mund ketë, për menduar mund gjykoj edhe nga veprimet apo dëshirat që mund ketë secili person. Gjithë kemi ato dëshirat tona dhe ndikojmë tek personat që ndoshta e mendojnë ndryshe, jemi të rrethuar nga personat që ndoshta e mendojnë gabim dhe kjo krijon një rrezik të madh për ne edhe për faktin e shoqërisë ku bëjmë pjesë. A synon shoqëria që duke hedhur një informacion, po e quajmë në treg në thonjë zan, duke hedhur në pjesën tjetër të shoqërisë, një individ të thoj edhe një person tjetër që e mendon si unë. Gabim apo jo gabim? Pra, a mund të ketë edhe të tillë informacioni? Nuk e di nëse jam e qartë. Pra, unë jap një informacion, dua që ju të jeni me të njëjtin mendim si mendimi im dhe e hedh këtë informacion, ndoshta edhe të gabuar, për të bërë sa më shumë njerëz që më bëjnë like mua. Pra, kjo ekziston, pikërisht kjo është rreziku që nga shoqëria. Individi nga shoqëria, që do të bëjë një popullaritet, do të krijojë një miqësi. Mund të jenë persona që janë e cilësojnë veten si të vetmuar apo ka arsye të ndryshme, që janë persona që mendojnë që një njeri duhet të jetë sa më shumë i njohur, duhet të ketë sa më shumë shoqëri, edhe bëjnë shumë gjëra dhe konkretisht këtë gjë për ta përfituar atë shoqëri, që është gabim dhe rezulton me shumë rrezik për secilin prej nesh. Po, Mondi? Në lidhje me pyetjen që sapo bëre, mendoj se shoqëria, informacioni që të qohet me anë të shoqërisë pëson shumë shtrembërime, kjo si pasojë sepse ky lloj informacioni shpesh herë merret si me shaka. Dhe lindin ato mitet që ne shpesh herë i dëgjojmë sidomos në anën e shoqërisë. Po, dy djemt, po më rrini pak sa të heshur Danieli dhe Jurgeni. Po, Jurgeni dhe më pas Danieli. Po të ngajmë të trija, familjen, shoqërinë dhe shkollën. Familja jep informacion aq sa di për ta jep të saktë dhe për të mirën tënde, sepse të gjithë e dimë se familja të do të mirën dhe nuk çon në rrugën e gabuar. Dhe ne si pjesëtar të asaj familje që jemi, i marrim më shumë për bazë ato fjalë të familjes dhe i fiksojmë ashtu sikur na i thonë. Në shoqëria, jo çdo antar i shoqërisë të do të mirë dhe të çon në rrugë të drejtë, por edhe është fakti se për shembull, ajo që the ti, se informacioni mund ta thotë njëri sipas mendimit vet, edhe mund kaloj gojë pas gojë, ajo shtrembërohet dhe edhe mund transformohet krejt e kundërt dhe del një informacion i cili nuk na jep diçka që është e vërtetë. Ndërsa shkolla na jep një informacion eksakt të vërtetë, por që ne besoj nuk e marrim shumë për bazë sepse marrim më shumë si detyrim dhe mësojmë si detyrim për të marrë atë notë ose për më shumë formalitet, jo sikur mund na duhet neve. Pra duhet gjendesh një mekanizëm që mos quhet detyrim, thua. Ashtu. Duhet ishte gjetur. Po, Daniel? Për sa përket asaj që theti për ta njerëzit që manipulojnë shpeshherë, unë mendoj që një informacion ndoshta ata bajnë edhe në mënyrë të pavetdijshme. Mund ta gjejnë informacion shabllon në internet që mund të jetë hedhur gabim nga dikush që ka si synim të influencojë për të keq në shoqëri, atëherë ai çfarë bën? Kur mbledhen gjithë shoqëria, fillojnë ta diskutime që hapen shpeshherë, dhe ai thotë këtë informacion, por ky informacion e këta bindes se të tjerë e marrin si informacion të vërtetë. Dhe ky do të transformu gojë mas gojë dhe masanej fillojnë e pësojnë edhe këta ndryshimet. Duke qenë se është i pa bazë që në realitet në themelimin e këtij informacioni, atëherë bëhet edhe më keq për shoqërinë, duke dhënë informacione pas sakta për sa përket edhe sëmundje, por edhe për sa përket temës që flasim sot. Po, kemi dalë pikërisht aty ku unë e lash jo më kot jashtë trinomit, pra jashtë shkollës, shoqërisë dhe familjes, duke qenë se të treja i shohim si të lidhura, pra janë pjesë të këtij trinomi të cilat pak a shumë ja duan të mirën, secili në mënyra të ndryshme, pra shkolla në mënyrë të ndryshme nxënësit, shoqëria në mënyrë të ndryshme shokut apo shoqes dhe familja sigurisht që do është në krye. Por interneti është ajo pjesë e cila nuk të njeh, ta do apo s'ta do të mirën, ka raste që s'ta do të mirën, pra flasim gjithmonë në thonjza sepse është pak abstrakte, ku të rinjt marrin informacion, ku të rinjt e kanë shumë të thjesht me një klik në kompjuter, në laptop, apo tashmë edhe në telefonat e tyre celular, dhe ta marrin këtë informacion. Interneti si burim për këtë informacion, si e shihni? Po, Ermelinda. Besoj se kjo varet nga disa faktorë. Varet se ku ne e bëjmë atë klikun tonë. Në qoftë se ne e bëjmë klikun në faqe
jo të paanshme, në faqet shkruar nga persona që mund t'jenë mosha jonë, nga persona që mund t'jenë më të mëdhenj edhe që ndikohen, mund t'jenë ose familjar, ose miq, ose mund t'jenë edhe mësues shkolle. Pra e bën këtë po të panjohur, edhe këta persona janë të njanshëm, edhe këta persona japin informacionin duke u bazuar në mendimet e tyre. Ndërsa edhe këtu ekziston paq mira që ne marrim informacion, edhe këtu ekziston paq rreziku se si e marrim këtë informacion. Ndërsa nëse ne mundemi ta hedhim klikun në një nuk e di, në një informacion shkencor apo diçka që është shkruar dhe ne nuk kemi mësuesin përballë siç ndodh tek shkolla, apo nëse ne hedhim tek idetë apo opinione të ndryshme, apo fakti që gjërat janë ashtu dhe nuk mund të ndryshohen, mendoj se merret informacioni më saktë. Pavarësisht se ku ne hedhim atë klikun tonë. Po, interneti, si burim informacioni, djemt dhe vajzat e tjera, po, Mondi. Shpeshherë informacioni që merret në internet është shumë i saktë, por mund themi edhe paksa i egzageruar. Normalisht, këtu do të jetë edhe kontrolli prindëror. Pra informacioni që të merret me anë të internetit, besoj që duhet të jetë i limituar paksa. A mund të kontrolloj prindi ty? Duke folur për internetin, kam frikë se përgjigja duhet jetë jo. Ndoshta prindi... Sepse e njeh më pak. Ne thamë që prindi shpeshherë nuk merret, nuk flet shumë për këtë lloj teme dhe këtë gjë ndoshta shtyn fakti sepse ne marrim informacione në internet. Po prindërit duhet të kenë parasysh se ne ato informacione ndoshta nuk janë dhe aq edukative. Po, Jurgen? Ne bëjmë një gabim për shkak, sepse në internet i marrim të gjitha informacionet i konsiderojmë si janë të sakta. Për shembull, nesër mas nesër, unë për një qëllim tim që më vjen në mendje në atë moment, me teket për të thënë diçka që nuk është e vërtetë dhe për të ndikuar keq në shoqëri, dhe ai tjetri pa ditë gjaku kush është, e merr këtë informacion si të saktë dhe e përdor sigurisht është e vërtetë. Por kjo nuk duhet të merret për bazë, sepse aty në internet mund të hedhin informacion kushdo. Edhe pa ndonjë lloj kualifikimi ose pa ndonjë lloj dije, vetëm se do të hedhin informacion, mundësisht mund të ketë edhe me qëllime të këqija për shoqërinë. Po, do dalim tek Danieli, po pasi nuk e di Migena pati një ndërhyrje. Po. Desha thjesht të them që ne duhet të jemi të kujdesshëm në përzgjedhjen e informacionit pra që bëjmë në internet, sepse siç u tha dhe më lart që ka shumë njerëz që shkruajnë dhe hedhin informacion në internet, thjesht ne duhet të jemi ata që të dimë të selektojmë ato që janë më të nevojshme dhe më të duhurat edhe për moshën tonë, por edhe për aq sa nevojitet ne në përditshmërinë tonë. Pra duhet të dihet në çfarë faqe e hyet në internet apo jo? Po, Daniel? Vetëm kjo, në çfarë faqe të hyet, sepse sot mas terrorizmit, pirateria kompjuterike është lufta më e madhe që zhvillohet sot në botë. Sepse me anë të kompjuterit mund vjedhë banka çfarë nuk bëhet sot në botë. Dhe lënë edhe hapësira që tek faqet zyrtare që mund të ketë një agjenci që mund të jetë farmaceutike, një person i cili ka qëllime negative për shoqërinë, shkon dhe vjedh atë faqe dhe jep informacione të gabuar në emër të faqes. Dhe duke pa që kjo agjenci ose kjo faqe, e cila është një faqe mjaft serioze ose një burim serioz informacioni, njerëzit e marrin si të mirëqenë si informacion. Dhe mjafton vetëm një njeri ta klikojë dhe masanej kalon gojë duke u përhap informacioni, bën atë lidhje me shoqërinë, masanej kalon nga jeta virtuale në realitet dhe bëhet pjesë e përditshmërisë së jetës së njerëzve. Në këtë lloj mënyre kemi një përçim informacioni negativ. Nga një informacion i cili vjen nga hiçi nëse mund ta quajmë, në një informacion i cili bëhet as realitet sa fillojmë dhe besojmë edhe në vetë pastaj. Po duke e pasur bazën nga trinomi, pra informacionin bazë nga trinomi që diskutuam më herët, a mendon se jemi më të përgatitur për ta selektuar informacionin në internetit? Po, mund të jemi më të përgatitur sepse mund ta ballafaqojmë me informacionin që kemi marrë në literaturën shkollore, e cila është literaturë shkencore, e cila është e certifikuar. Në këtë rast mund të bëjmë një ballafaqim, dhe atëherë mund ta hedhim poshtë ose mund ta vërtetojmë informacionin marrë nga interneti. Po, faleminderit. Eni? Unë mendoj se internetin duke anuar në anën e mirë dhe anën e keqe që kam besoj që anon nga ana e keqe, sepse shoqëria sot në internet po ndikohet nga faqet e tjera dhe websajtet e tjera duke si Facebooku, Twitter e tjerë. Por problemi është sepse duke i krahasuar ose një ballafaqim siç tha dhe Danieli me trinomin, mendoj që trinomi ka më shumë vlerë dhe interneti mund të lihet thjesht sa për të kaluar kohën dhe për të shtuar kuriozitetin se si e shikojnë të rinjtë tjerë, se si e shikojnë këtë problem pjesa tjetër e Shqipërisë ose e Lezhës, mendoj që është thjesht për të kaluar kohën, sepse bazën e informacioneve dhe informacionet më të rëndësishme dhe më të sakta i jep trinomi. Pra interneti është i pabesueshëm. Po.
Këtë njëjtën mendim, po nuk e di Laura? Gjithmonë anën negative dhe ato të pasakta që thot interneti. Në të njëjtën kohë janë edhe informacione shumë të sakta, por prapse prap janë ndoshta jo shumë të dobiprurse, pasi kanë një terminologji shumë pasur shkencore, të pakashme për ne. Se kuptojmë dot. Prandaj, ajo që të zgjedhim ne është një informacion i përshtatur për adoleshent, që të ketë një fjalor pak a shumë kuptueshëm për ne. Dhe atë informacion, domethënë mos shkojmë as tek ato që duken të pabesueshme, dhe as tek ato që duken të pakuptueshme, por të ndalim të një informacion i cili ne duket i kuptueshëm dhe i pranueshëm nga ne, dhe me këtë informacion ne duhem ballafaqim me tekstet shkollore dhe me ndonjë specialist të fushës. Po, diçka tjetër në lidhje me këtë pikë, para se të kalojmë tek ajo, secili nga ju, unë po vërtetoj që skenari është okej, sepse po dalim hap pas hapi, ju po delni vetë tek pyetjet. Duke qenë tek specialisti që e tha Laura, ju keni psikolog në përshkolla, apo jo? Sa e rëndësishëm pra folën për shkollën, por sa e rëndësishëm është vetë psikologu. Në një moment që ti nuk e ke marrë informacionin, sepse duhet të flasim edhe për këtë pjesë, unë si i ri nuk e kam marrë informacionin, kam hedhur një hap, dhe nga mungesa informacionit të edukatës seksuale, unë kam pësuar diçka. Cili është roli i psikologut para se të shkosh në këtë fazë dhe mbasi ke shkuar në këtë fazë, sepse në fund të fundit nuk kam mbaruar gjithçka në momentin e dytë që unë mora si shembull, apo ja? Po? Psikologu ka një rol, do thoya të rëndësishëm, por që realisht ndodh në shkollat tona që ne nuk kemi të prirur kur nuk mund t'ja shpjegojmë familjes atë që ne nuk mund të krijojmë pra një urë komunikimi me familjarët, nuk mund ta bëjmë të dhe me psikologun, por që psikologët janë sigurisht të gatshëm që të na japin informacionin e duhur, por unë mendoj që duhet të kalojmë nga psikologu tek mjeku i familjes. Mendoj se është të jep një informacion më të saktë, për të hequr të gjitha dyshimet e asaj që marrim në familje, asaj që marrim në shkollë, asaj që marrim nga interneti. Pra, mendoj se mjeku i familjes na orienton, na jep orientimet e duhura në rastet kur ne kërkojmë thjesht një informacion, por edhe në rastet më të rrezikshme kur ne mendojmë se jemi të prekur nga ndonjë sëmundje që pra transmetohet në rrugë seksuale. Po? Desha të shtoj diçka. Thjesht nga roli dhe detyra që ka psikologu i shkollës, mendoj që ka një pjesë të rëndësishme që mund ta përfshin tek elementi i shkollës, tek të dhënat që na jep shkolla të informacioneve, dhe këtu mund të marrim informacionin edhe nga psikologu i shkollës. Por për desha të theksoj tek mjeku i familjes, ne mund të bëjmë kontaktin pasi mund të kemi pësuar diçka. Atëherë ne mund të marrim informacionin për të mësuar dhe për rreth shëndetit tonë. Por jo sepse mund ta kërkojmë për informacionin nuk diçka. Pra, mjeku i familjes ne heqim çdo dyshim që kemi, sepse ne po diskutonim interneti të jep informacion të panevojshëm, shkolla nuk ta jep informacionin e duhur, familja po ashtu jep një informacion. Pra, mjeku i familjes është ai më i specializuari ose çdo mjek tjetër që neve na jep informacion pa kaluar tek këto pjesë që janë shumë të rrezikshme. Pra ne nuk na duhet marrë informacion kur jemi të prekur. Na duhet mënyra për të larguar ndoshta sëmundje, nëse ka arritur deri në atë pikë. Që të qartësojmë dhe rinin, sepse qëllimi jonë është që të mësojmë edhe këto. Problemi është këtu sepse në qoftë se ne para se me pësu diçka, kemi një kontakt me psikologun, mendoj se është më i vlefshëm. Sepse atëherë psikologja bën pjesë të një trinom që thamë që është një burim informacioni shumë i rëndësishëm. Por mjeku i familjes, tek mjeku i familjes nuk mund marrim informacion për shëndetin tonë pasi kemi pësuar diçka, dhe mendoj që rolin kryesor tek pa pësuar diçka e ka psikologja, dhe pasi kemi pësuar është mjeku për të informuar dhe mbi shëndetin tonë. Duke qenë se ne e ndam trinomin, siç ishte, dhe nuk përmendim fare mjekun e familjes, mendoj që rolin kryesor e merr psikologja. Po, a mendon se jashtë ti trinomi, ndoshta duke qenë se psikologu ju e cilësuat brenda trinomit, pra brenda shkollës, edhe psikologu mund të drejtoj ty drejt mjekut të familjes. Në rast për të marrë një informacion më të detajuar dhe më të saktë. Po, Ermelinda, Danieli, në pas Laura. Trinom. Në vetë që tu andajmë në detyrat, psikologët apo mjekut familjes, mendoj se të dy kanë shumë rëndësi të secila fazë. Edhe për informacionin, që hën shumë punë psikologu, sepse psikologu si rregull ka orët e tij në shkollën ku ai ushtron aktivitetin e tij, në shkollën ku ai funksionon, dhe pikërisht për këtë përdor mjete të ndryshme se si mund të informojnë nxënësin.
Gjithashtu edhe mjeku i familjes mund shërbes informacion marrë nga iniciativa jo që mund shkëm atë një zyrë ku është vetëm ai apo ajo që mund tjetë mjek apo mjek edhe mundet merret informacioni shumë mirë dhe shumë pa turp. Ndërsa edhe pjesa në qoftë se dikujt i rastis apo i ndodh diçka, edhe psikologu është shumë i nevojshëm sepse ka të bëjë shumë atë ngrohjen apo afërsinë që duhet ndjej dikush që nuk ekziston vetëm ajo e keq, apo mund të ekzistojë edhe diçka mirë që vjen pastaj. Edhe shumë ka të bëjë mjeku i familjes sepse përveç anës shëndetësore të këshillon edhe të jep ndihmën për atë që ka kaluar. Po, Daniel? Midis marrjes informacionit për sa i përket sëmundjeve dhe për sa i përket simptomave të sëmundjeve. Sepse simptomat nuk mund t'i përcaktojë psikologu për një sëmundje. Informacionin ta jep mbi sëmundjen, por simptomat jo. Në rast informacionit mund të marrë krejtësisht, mund ta marrësh te një psikologu i shkollës. Por për sa i përket simptomave të sëmundjes, nuk ka se si psikologu më dhan ty një rrugë zgjidhje, sepse mjeku i familjes të jep këshillën ty, dhe të thotë se ai ka një informim përgjithshëm, pra punë që të mjek i përgjithshëm. E ka një informim përgjithshëm. Dhe ky të adreson ty në cili pavion ose tek cili mjek duhet të shkosh për sëmundje. Në rast informacioni mjeku i familjes s'mund të flasim për pavionet tek mjeku i familjes. Thjesht jep si rekomandim. Po, informacionin e parë. Gjithsesi, mundet që të adresoj ty tani. Po, ideja e parë, ideja po. Ka mjeku i familjes. Në lesh nga drejtorisë së shëndetit publik që japin informacione për rreth edukatës seksuale dhe mendoj që ky informacion do të jenë institucionet e dukura. Atje tek ky institucion jepet informacioni nga psikologe, nga një psikologe informuar për rreth edukatës seksuale dhe nga jo nga një mjek. Mjeku nuk mund të hyjë në rolin e psikologut ose të jap informacione për diçka që ti kërkon. Ai mund të informojë kur ti mund të jesh i sëmur sepse thjesht edhe detyra e tij mjek mendoj që ka këtë. Por nëse nuk je në moshën e duhur, edhe ai nuk mund të informojë drejt për drejt pa pasur të pranishëm moshën më të rritur. Po, Laura? Shumë të domosdoshme komunikimi me një psikolog në të rastin, nëse ti ke marrë një informacion nga familja jote, nëse ke marrë informacion nga tekstet shkollore, dhe nëse ke ballafaxhu këto me shoqërinë tënde. Domethënë për mendimin tim nuk ka një nevojë për një psikolog. Nëse personi ose adoleshenti ka marrë një informacion të mjaftueshëm nga ky trinon, nuk ka nevojë për një psikologe. Mund të themi se ky mund të ketë nevojë për një psikolog ose psikologe më pas, domethënë pasi ka hedhur hapat e parë në jetë apo pas kryerjes së akteve, por gjithsesi nuk është të thënë se është e nevojshme, por gjithsesi nevoja e psikologut do të mendoj se është pas dhe jo para. Pas informacioni ka mundësi të merret në forma të tjera, pa pas nevojë për një psikolog. Mondi. Nuk mendoj se psikologu do të merret parasysh apo mjeku i familjes, nëse me anë të ndërthurjes të trinomit që përmendëm pak më përpara, informacioni merret, atëherë nuk mendoj se psikologu apo mjeku i familjes do të jenë të domosdoshëm. Do të jemi edhe pak realist, sot shoqëria shqiptare nuk është se konsultohen shumë ta. Mund të them për gjithë ne këtu, nuk besoj se ka ndonjë këtu që ka shkuar te psikologu ta pyes apo mjeku i familjes. Pra e gjitha është që të marrim informacionin nga ndërthurja e trinomit. Pra ndalemi tek trinomi, po? Mendoj se ajo që duhet është që të shkojmë tek psikologu, të shkojmë edhe tek mjeku familjar, pa ajo çfarë ndodh në të vërtetë është që akoma nuk e kemi marrë edukatën që të shkojmë tek psikologu apo tek mjeku, sepse akoma njerëzit mendojnë që nuk mund të jetë një person që unë mund të kërkoj tek informacion tek ai që nuk e njoh asgjë. Mendoj që ajo që duhet është të shkojmë tek psikologu. Po? Do të them se nëse ne marrim informacionin e nevojshëm nga trinomi që thamë më parë, nuk është e nevojshme të shkojmë te psikologu. Pa e marrim ne informacionin e nevojshëm që pastaj të mos lind nevoja të shkojmë te psikologu, ne deri tani folëm për tmetat e informacioneve te ky trinom. Edhe mendoj se është e nevojshëm te psikologu, sepse nëse jo njëri nga ne, unë flas nga eksperjenca ime personale, kam punime, përvoja me psikologun, jam asistent apo ndihmoj diçka të tillë, dhe një shumë persona që e ushtrojnë diçka të tillë, është nevojim, është një proces që është nevojim. Personat po e kuptojnë se është kulturë sot shkosh te psikologu dhe të marrësh informacionin, pavarësisht se kjo nuk ka qenë më parë apo nuk është sikur duhet. Po, përderisa thonë që ishte tabullet e trinomi. Dhe po evoluan pra. A proces. Është tabullet e mjeku i familjes apo te psikologja shkollës. Po, Jurgen, nuk e di nëse ti do të ndalesh në këtë pikë. Më shtes atë që tha Laura më parë, se për shembull, për mua
psikologu është thjesht një informues, dhe në qoftë se unë jam i mirë informuar, atëherë nuk kam nevojë që shkoj te psikologu. Po, Daniel, për të kaluar te një pikë tjetër. Unë mendoj që nuk ka vetëm thjesht në rolin e informatorit, por janë disa sëmundje që kanë nevojë më tepër për një psikolog, sepse për shembull sëmundjet sjellin edhe pasoja, të cilët kanë lidhje edhe me mentalitetin e njeriu, edhe varësi i percepton gjëra, për shembull, dikush mund të marrë vesh që ka një sëmundje shumë të rëndë dhe arrin humb besimin vetvete. Dhe nevoja sigurisht është te psikologu më një këshillim. Po. Një tjetër pyetje tek e cila besoj do të kem përgjigje të shkurtër nga ana juaj. A mendoni ose cila mendoni se është mosha ideale kur familja, le të japim me anë të përgjigjes tuaj, le të japim një këshill drejt për drejt për familjet shqiptare, cila është mosha ideale kur familjet duhet fillojnë të flasin me fëmijët e tyre, qoftë djalë, qoftë vajzë, sepse do të diskutojmë dhe pak më vonë se ku flitet më lirshëm, flitet me djalin apo me vajzën dhe kush flet me njërin e kush flet me tjetrin. Emi. Mendoj që mosha më e mirë për të marrë këtë informacione. Për të filluar për të folur. Për të filluar për të folur me këtë informacione, mendoj që është 15-16 vjeç, sepse edhe kjo është mosha më delikate. Këto mund të binë prej më lehtë. Mendoj që duke marrë informacionet në këtë moshë, ata do të jenë më të aftë për të imposhtur. Po, Migena, dua një përgjigje të drejt për këtë, sepse do të kaloj tek një tjetër pyetje. Po, unë do thoya që është mosha e pubertetit, ndoshta më herët se 15-16 vjeç, sepse fëmia kur pëson një ndryshim në trupin e tij, kur shikon diçka ndryshe, domethënë, ndoshta ka ndrojtje që t'i flas prindit, ndoshta nuk mundet, i duket diçka jo normale, sepse realisht ato janë gjëra normale që i kalon çdo person dhe kjo përfshin edhe atë pjesën e tabus dhe prindi mendoj se duhet të flasi në moshën 12-13, pra duke parë zhvillimin e fëmijës së tij dhe pjesën e pubertetit. Dhe duke folur me stade, sigurisht. Me seanca. Po. Kam të njëjtin mendim me Enin, sepse ajo moshë është ajo që fillojnë ngacmimet të brendshme të çdo personi, ndërsa në moshën e pubertetit ne nuk e kuptojmë se çfarë ndodh me trupin ton. Mendoj se duhet të jetë mosha 15 ose 16 vjeç. Okej, secili jetë, po jemi të gjithë me radhë, Po, dhe ju me seanca, në këtë sigurisht i ke mendimin tënd që do të jetë mosha 12-13 vjeç, pa je që pjekur ti që ti kuptosh këtë gjëra. Me seanca ne tham, ram dakord që atëherë duhet të shohësh për atë pjesë mendon ti që mund t'i kuptosh ato gjëra. Mendoj se mund të jetë mosha 15-16 vjeç. Të flasim për edukatën seksuale ka dhe gjëra të cilët duhet i di një vajzë apo një djalë në moshën 12 vjeçare. Sepse po dëgjojmë çuditëra sot. Nëse prindi do t'ja shpjegoj me radhë gjërat siç vinë, domethënë sipas moshës, duke u rritur, duke shtuar gjëra të cilat ai do t'i kuptoj pas shpjegimit të prindit. Për të mbështetur dhe për këtë që thash dhe për të kaluar më pas te Laura, ka qenë një shprehje e nënave shqiptare, nuk e di nëse vazhdon të jetë ende, por që vajza në momentin që, të paktën vajza që bën një kalim, pra e kalon një stat jetës saj, shprehja e parë dhe tipike ka qenë mos harro, tani ti je në një tjetër fazë. Dhe kjo ndo 12, ndo 3 vjet, u bëre grua. Po, Laura. I kemi gatuar për kësa gjërat, por kur ne flasim për edukatën seksuale, nuk flasim vetëm për aktin, pikërisht. Dhe kjo nuk do të thotë që duhet domosdoshmërisht 15-16 vjeçë. Duke qenë se ndryshimet fillojnë 12-13 vjeçë, ndoshta edhe 11 vjeçë ndonjëherë, atëherë duhet të kemi parasysh që prindrit duhet të flasin me fëmijët e tyre para se këto ndryshimet fillojnë ndodhin, në mënyrë që fëmijët vetë i marrin me lehtë ndryshime. Pra të jenë të përgatitur. Po, Danieli dhe më pas e kemi bërë me radhë këtë pyetje. Mendoj që sta edhe Migi, do të fillojt me moshë më herët. Migi është Migena? Po. E tjerim shkurt. Sepse është më mirë që ta përgatisim para, është njësoj si me marrë masa para një beteje që e pret. Në që se fillojmë shkallë, duke ja shpjegu prindi fëmijës vetë, ajo ka më të lehtë për të përballuar këta ndryshime. Në që se do të vije, nëse thojmë si një bombë, ja thënë direkt, se këta ndryshime do të vinë kështu, nuk do të arrije të përballuar. Çdo gjë do të shkojë shkallë dhe me seanca. Po, Ermelinda? Do të lidhi pak e drejta që kanë edhe Laura edhe Danieli. Do të them që është me seanca dhe edukata seksuale është me tema dhe ka shumë gjëra, fillon që nga ngacmimet, fillon që nga shikimet e tjera. Dhe këtë gjëra nuk mendoj se ndodhin vetëm moshën. Unë jam realiste ose përpiqem tim, nuk mendoj se ndodhin vetëm moshën 11-12 vjeçare. Fëmijët sot janë atë shumë zhvilluar sa që në klasën e parë kam dëgjuar, jo më shikoj, jo shikova. Mendoj se këtë gjëra duhen konsultuar në stadit që u përkasin mosha dhe që u përkasin. Me gjuhën e duhur. Po.
Jurgen? Unë mendoj se prindi duhet të flasë me fëmijën në periudhën kur të vinë këto ndryshime në trupin tonë. Dhe për mendimin tim, në njerëz të ndryshëm, këto ndryshime vinë në mosha të ndryshme. Nuk është se të gjithë fëmijët vinë në të njëjtën moshë, jo 12 vjeç, jo 15 vjeç, jo 16. Dikush varion nga 10, 11, 15, 16 varë. Në njerëz të ndryshëm vinë në periudha të ndryshme. Dhe në momentin kur prindi vazhdon, fillon e dallon se fëmia e tij ka filluar të ndryshojë, atëherë mendoj se ai duhet të ndërhyjë që ta informojë më mirë se çfarë e pret në të ardhmen. Pra prindi e njeh fëmin e vet, po thuat. Sepse i ka kaluar vet. Po, monde? Mendoj se mosha më e përshtatshme për të dhënë informacion, për të marrë pak informacion nga prindëri është 15 ose 16 vjeç. Kjo për vetë faktin sepse në këtë moshë dhe personaliteti një adoleshenti, nëse mund ta quajmë në këtë moshë, fillon të formohet dhe ai fillon të kuptojë më shumë. Pra mund të jepet informacion më i gjërësishëm për këtë thua. Më mirë ta marrë informacionin fiks, siç është, sesa të ndërprerë, sepse mund të bëhet edhe një lëmsh më vonë. Po, para se të kaloj tek një pyetje tjetër, dua kam një pyetje me përgjigje flesh nga ju. Po, jo. Kush nga ju ka kërkuar informacion për edukimin seksual tek familja? Eni? Migena? Po? Laura? Po? Ermelinda? Jo. Jurgen? Jo. Monde? Deri diku. Deri diku. Po, se jo, deri diku. Ndoshta. Atëre, kush mendoni se e ka më të aksesueshëm ose më të lehtë ta marrë informacionin nga familja, djali apo vajza? Jurgeni. Një përgjigje shkurt. Ne kemi parë gjithmonë se për shembull vajzat janë të lidhura më shumë me nënat e tyre për këtë lloj çështjesh dhe mendoj se vajzat kanë më të thjeshtë ta kërkojnë të nënat e tyre këtë shpjegim. Po djemtë baballarët, jo? Është pak më e vështirë se është autoriteti i prindit mashkull i babait që nuk e lejon këtë lloj lidhje të ndërhyjë. Po, Aristogena? Do të them kundërtën sepse mund të themi që djemtë janë edhe më të lirshëm për ta kërkuar informacionin, ndërsa femrat janë më të rezervuara. Dhe mendoj që djemtë kanë më të lehtë për të kërkuar një informacion. Po, Daniele? Mendoj që vajzat kanë më shumë akses për kërkimin e këtij informacioni tek prindërit. Sepse djemt më shumë i bajnë këta sistemat pak më parë në mbledhje kur mbledhen shok bashkë fillojnë të diskutojnë për këtë lloj gjanash. Edhe ta kanë marrë informacionin pak si më në mënyrë rrugë më të tjera. Vajzat e marrin më të saktë atëherë. Vajzat e marrin më të saktë se djem. Vajzat kanë dhe më shumë nevojë. Eni, po? Edhe Migena pas. Ato që kërkojmë janë një lloj sepse përderi varet edhe nga marrëdhënia që krijojmë me familjen, për shembull, djali apo vajza mund të ketë marrëdhënie të ngushtë me mamin ose me babin dhe mendoj përderisa krijojnë një marrëdhënie mirë, mund të kenë dhe mund të flasin lirshëm dhe kështu që mendoj që marr informacionin një lloj. Po, Migena? Ajo që do thoya është se në përgjithësi ndodh që vajzat kanë më shumë lidhje, siç u tha dhe më lart me nënat dhe e marrin këtë informacion domosdoshmërisht nga nënat. Edhe pa kërkuar vetë, nëna është ajo që ta afrohet më shumë dhe që ta shpjegon, edhe e kupton sepse se kur e ka nevojë vajza për këtë informacion dhe sigurisht që është edhe vajza është më e lirshme me nënën që të flasi ta marrë dhe ka më të nevojshme se sa djem ndoshta ose më herët e ka më shumë të nevojshme ta marrë këtë. Po, Laura? Atëherë duke një gjuhë gjithë thonë, po ka shumë habita, pasi me ç'a di unë, vajzat kanë më shumë lidhje me baballarët sesa me nanat. Në përgjithësi, në përgjithësi, okej, ndoshta jo për temën e edukatës seksuale, por në përgjithësi vajzat kanë lidhje më të forta. Për temën e edukatës seksuale, sepse atë e dim që vajzat janë më të dashura me baballarët. Përgjithësi, atëherë vajzat kanë normal marrin informacion nga dy prind këtë rast, por djemtë ekziston kjo gjë. Thonë prind ky është djalë, ky është i zoti vetë, imson vetë, kurse vajzat ta marrin fije me kontroll. Ta mësojmë, kujdesna për ta në mënyrë që mos gabojë. Dalim në një tjetër temë në fakt, do dalim në një tjetër bisedë tabu, të cilën ndoshta e kemi për një herë tjetër, pse jo? Ermelinda në lidhje me këtë pikë? Marrja e informacionit? Më shumë se sa nga vajzë djalë, unë do të thoja nga karakteri i vajzës apo i djalit. Duhet kuraja që ka apo guximi që e vetes të jap në rastet kur kjo temë është shumë rezervuar në një familje. Po, Monde? Ti the ndoshta, po. Nga kush e ke marrë ndoshta? Mendoj se marrja e informacionit varet nga lidhjet që krijojnë prindi me fëmijën. Nëse një adoleshent djalë ka një lidhje shumë shoqërore, mund të thojmë, me babain e tij, shpeshherë bën dhe shaka, po me anë shakave kuptohen dhe shumë gjëra, sepse dy shaka bëhen një vërtet, është një batutë. Dhe mendoj se
shpesh herë me çunat janë flasin më shumë. Marrin më shumë informacion, thuati. Po, ne e folëm shpesh herë çështjen e sëmundjeve seksualisht transmetueshme, tashmë do ndalem posaçërisht te kjo pikë. Mosmarrja e informacionit, ne folëm që merret informacioni herë jo i bollshëm, tham që familja jep në mënyrë të kursyer, duhet ja japim pak më shumë informacionin për edukatën seksuale. Mosmarrja e këtij informacioni, a mund të themi që ka një ndikim të drejtë për drejtë tek të rinj të cilët mund të jenë kontingjent i sëmundjeve seksualisht transmetueshme, mund të jenë pozitiv të këtyre sëmundjeve, po? Mendoj që mosmarrja e informacioneve po mos interesimi rreth informacionit që ne na intereson, mendoj që është negative. Ekzistojnë edhe burimet e tjera informacioni, si për shembull dhe Komiteti Rinor, i cili jep informacionet e duhura, domethënë merret me trajnimin e të rinjve për parandalimin e këtyre informacioneve. Por duke qenë informacion i sigurt, për parandalimin e këtyre sëmundjeve. Për parandalimin e sëmundjeve, duke qenë një informacion i sigurt, mendoj që ato do të jenë më të aftë. Por në qoftë se ne krijojmë idenë tonë për të marrë këtë informacion, atëherë mendoj që interesimi tregon që ne duam të ndalojmë këtë informacion. Po, Migena. Sigurisht që mos informimi në çdo rast është i rrezikshëm, por në rastin e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme është vërtet shumë i rrezikshëm. Se duke po të kalojmë tek mënyrat se si shfaqen sëmundjet seksualisht të transmetueshme në trupin e njeriut, shfaqen ndonjëherë dhe në mënyrë të padukshme, në mënyrë të fshehur dhe neve nuk e dim se mund të jemi të prekur nga një sëmundje e caktuar, por që ne nuk e dim sepse nuk e kemi informacionin e simptomave dhe e shfaqjes së kësaj sëmundje. Prandaj dhe është shumë e rëndësishme që të informohemi nëse duam të hedhim hapa për akte të ndryshme. Po? Aristogena. Mosmarrja e informacionit do të ketë një rrezik të madh, sepse të rinj do të rrëmbehen nga pasioni i tyre, nga ndjenjat e tyre dhe kjo do të çojë në marrjen e sëmundjeve që janë të transmetueshme. Dhe kjo ndodh sepse nga mos informimi nga burime të ndryshme dhe ne na ndodhi fati mirë që u trajnuam për një temë të tillë dhe mendoj që do e transmetojmë këtë, do e transmetojmë edhe tek të rinjt e tjerë. Po, Laura? Atëherë dihet që shqiptarët nuk kanë marrë akoma edukatën e masave mbrojtëse gjatë akteve seksuale dhe kjo vjen si pasojë mos rëndësisë që ju kushtojnë këtyre sëmundjeve. Domethënë, duhet edukohen më shumë dhe duhet lexojnë më shumë mbi këto sëmundje dhe dëmet që ato sjellin me të vërtetë. Pasi për shembull mund të marrim rastin e çunave në përgjithësi, ato mund mburren me një jetë për Don Juani, por me të vërtetë ato gjithçka që bëjnë është duke që ju sjellin dëm vetes tyre. Pasi prania shumë partnerëve çon në rritjen e rrezikut të sëmundjeve seksualisht transmetueshme. Prandaj ato duhet të informohen mirë dhe rëndësinë kryesore në këtë rast e kanë përdorimit e masave mbrojtëse. Si që thallë Laura për prania shumë partnerëve seksuale, sjell që mund t'ju kushtoj shumë shtrejt në jetën apo shëndetin e tyre, si njëri partner apo tjetrit. Kështu që mendoj që mënyra më mirë marrja e informacioneve në mënyrë sa më të rregullt, mendoj që mund të anashkalohen këto. Po, Daniel? Mendoj që gjëra sa të bëhet thirrje që gjithë të rinjt vinë dhe të kërkojnë informacione te Komiteti Rinor për arsye sepse kemi informacione për këtë sëmundje. Na doli një burim i katërt. Gjithashtu ne jemi në ndihmës, ne krijojmë një ndihmë shumë të madhe për autoritetet e shëndetësore në qytetin e Lekës për sa i përket dhënies së këtyre informacioneve. Ata na trajnojnë ne dhe ne bëhemi si ndërlidhës me pjesën tjetër të rinjve. Edhe në këtë lloj mënyre ne arrijmë që të japim edhe një mesazh të mirë për shoqërinë, në mënyrë që të informojmë të gjithë të rinjt për sa i përket masave mbrojtëse që duhen gjatë akteve seksuale. Po, Ermelinda? Shumë rëndësishme marrja e informacionit për vetëm arsye se në momentin kur merr informacion, studion shkaqet dhe pasojat e këtij fenomeni, edhe në momentin kur ti i njeh shkaqet, je më i kujdesshëm, sepse mundet që të ndodh me jo për faj, ose si pasojë veprimeve tuaja, por mundet që ndodh sepse një sëmundje seksualisht të transmetueshme mund të transmetohet edhe nëpërmjet të plagëve të gjakut, transfuzionit të gjakut, mund ndodhen në mënyra të tjera që Okej, ka shumë, por ne u ndalëm tek ka shumë mënyra. Arrit kujdesin tonë, por ka gjëra që nevojshme. Po, Mondi dhe më pas Jurgen. Tashmë nuk mbeta vetëm unë i fundit, Jurgen rrit pak i fundit. Mendoj mos informimi është ajo arsyeja më kryesore që çon në përhapjen dhe në transmetimin e këtyre sëmundjeve.
smundje. Përdesa dhe cilëson si SST në fakt, smundje seksualisht të transmetueshme dhe më pas thuan edhe mënyra të tjera se si mund të transmetohen. Pra informimi duhet të jetë duhet ta kërkojmë shumë, sidomos ne të rinjt, e informimin, siç e tha dhe Danieli, burimi i 4 është dhe komiteti rinor. Pra informimi, mendoj se do t'japim edhe një mesazh për këtë. Informimi do të jetë sa më i shumt për t'ju shmangur këtyre sëmundjeve. Mos harroni që unë do jem atje me grupet e mia të xhirimit pas komitetit rinor, aty ku jeni ju, dhe nëse ju e mbyllni derën ndonjë të riu që do të marrë informacionin, kemi punë të keq. Jurgeni. Ne po shohim se personat të prekur me SST, pasi janë infektuar me atë virus, është shumë e vështirë për të kuruar ose për të mos thënë e pamundur. Kështu që mënyra për t'ju shmangur ose për të shëruar këtë lloj sëmundjesh është parandalimi. Dhe parandalimi me mënyrën më të mirë bëhet nga informimi. Sepse po të mos jemi të informuar, nuk do të dimë dhe do të nxitim nga pasionet, siç u tha më parë, dhe nëse jemi të informuar atëherë do ta parandalojmë. Mondi, çfarë kam unë që do të jesh i fundit, ti do të shtosh prapë diçka. Këtë informacion na dha dje doktor Sandri. Po, është drejtori i shëndetit publik. Që bëjmë një seminar. Sipas një studimi thonë që të rinjt, të cilët janë të prekur nga të lloj sëmundje, janë të prirur që t'ja u përhapin dhe të tjerëve. Pra ata nuk e mbyllin. Pra kjo është një problem shumë serioz. Pra janë të prirur. Që lindë roli i psikologut, pra janë të rinj të cilët vuajnë nga sindroma që ta kenë edhe të tjerë hallin tim. Po, Mondi, çoj deri për këtë duhet pas kujdes. Këtu luan një rol shumë të rëndësishëm dhe shumë i rëndësishëm informimi, sepse do thoj është një farë pabesie që dikush ta bën sepse ka inatin e tij, sepse ashtu i ka ndodhur atij më përpara dhe ne duhet jemi të informuar dhe në mënyrë që të parandalojmë dhe ta dimë se si i marrim këtë sëmundje, sepse është e pafalshme që dikush të transmetojë një sëmundje të tillë që mund të rrezikojë deri edhe vdekjen dhe ne nuk e dimë se çfarë sëmundje është, se si na ka ardhur, pra të vinë në një mënyrë të padukshme dhe sigurisht që është shumë e rrezikshme. Po? Përderisa janë dhe sëmundje seksualisht e transmetueshme të cilat transmetohen nëpërmjet kontakteve intime seksuale, mendoj që mos informimi për pasojat që mund të ketë njëri nga partnerët për shembull që mund ta ketë sëmundje, duke mos i ditur shkaqet apo pasojat që do t'i sjellë partnerës së tij seksuale, mendoj që atëherë kjo më pas është një nga pasojat, domethënë përhapja e sëmundjes duke kryer marrëdhënie seksuale, atëherë më pas edhe sëmundja do të hapet, si pasojë mos informacionit të saktë, të duhur. Po? Mendoj se zgjidhja më e mirë do të jetë të kesh një partner për gjatë gjithë jetës dhe të dy të jenë të kontrolluar. Po, Jurgen? Këtë desha të thosh edhe ti. Nuk e di nëse e keni realisht këtë mendim, e keni realisht, ta kalojmë shpejt e shpejt këtë mendim, sepse të rinjt sot sidomos djem po kanë një mendim ndryshe, të paktën kështu si po. Po, Daniel? Jo, të mos e marri me shaka, të mos e marri me shaka. Kam drejtë mendim si stanë dhe para folësit e mirë është të ketë sinqeritet në marrëdhënien midis dy diplomatik, shumë diplomatike si përgjigje. Nëse keni diçka tjetër për shtuar në këtë pikë apo të kalojmë diku? Në fakt atë do mbështesja Aristogenën, sepse ne morëm një mësim shumë të mirë në fakt nga profesor Sandri, do ta quaj unë, sepse ai është një doktor dhe sa që ne nuk duhet të nxitemi ose të bijmë pre e pasionit të momentit duke kryer akte të momentit. Pra sepse këto janë shumë të rrezikshme, nga vetë mos domethënë duke qenë se nuk e njeh partnerin që mund të kryesh një akt me të prosh një akt i momentit që nuk ke asnjë lloj informacioni dhe siç tha Danieli, sinqeriteti mes dy partnerëve çon në mirë funksionimin e këtyre parandalon shumë të rreziqe. Këto sëmundje të cilat janë shumë të dëmshme dhe vinë nga duke kryer akte me persona të panjohur. Pra dalim të ajo ndi që zemën vepro me mend, apo ja?
Po, ne në fakt kemi qëndruar mjaft në transmetim në Kuvendin e Ideve, ndërkohë që kemi ardhur tek pjesa e fundit fare, është pikërisht mesazhi që ju do t'jepni. Në fakt, të gjitha fjalët tuaja i gjithë ky bashkëbisedim që ishte shumë i këndshëm realisht, do ta them edhe them shumë sinqerisht, jo për ta thënë për t'ju bërë qefin ju apo vetes për realizimin e këtij emisioni. Në fund, dua që t'jepni këshillën e fundit apo mesazhin e fundit, duke qenë se edhe formati Kuvendit i Ideve është i tillë. Ta fillojmë nga Mondi? Mesazhi që do jepja unë është që mendoj që familjet shqiptare duhet ta anashkalojnë mentalitetin e vjetër dhe të përpiqen që të jenë sa më të lidhur me fëmijët e tyre në të gjitha aspektet. Faleminderit. Po, Jurgen? Desha të them shumë shkurtimisht asaj pyetjes që the ti se a praktikojmë fakt ne këtë pjesën e ndrimit të partnerëve të shumt apo të marrë një partner në lidhje të gjatë dhe konstante. Në të gjithë teorikisht e dim se si është e vërteta, por në fakt mentaliteti shqiptar, më shumë për meshkujt është se ne mburremi me ndrimin e shpeshtë të partnerëve, edhe pse është e gabuar, desha të jap këtë mesazh që mbani lidhje konstante dhe besueshmëri brenda çiftit. Po, faleminderit. Ermelinda? Thamë dhe diskutuam shumë që informacioni është shumë rëndësishëm, prandaj ajo që unë vazhdoj të them është një individ, rinia, ne sot duhet jemi shumë vëmendshëm ndaj vendeve, personave ku ne mund drejtojmë për informacion dhe duhet të drejtojmë për informacion. Atëherë po, Daniel, cili është mendimi jot? Unë do të jap një mesazh në emër të Komitetit Rinor që u bëj thirrje gjithë familjarëve, gjithë familjeve ta heqin atë petkun e tupit asaj atë tabun ta thejmë, dhe ta marrin me shtruar dhe më seriozisht këtë punën e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme sa të mos jetë vonë. Po, faleminderit. Ku jam tashmë? Tek Laura. Atëherë një mesazh për gjithë rinë shqiptare. Mos harxhoni kohën kot, mos u tërhiqni pas atraksioneve të ndryshme, por thjesht pyetni, studioni fort tekstet shkollore, kërkoni informacion nga prindërit, ballafaqojeni gjitha me shoqërinë dhe pse jo, kërkoni informacion te Komiteti Rinor sepse dyert tona vjen gjithmonë të hapura për ju. Faleminderit. Aristogena? Ndërsa unë do të them diçka shumë shkurt, dhe është një thirrje apo një mesazh për gjithë rinin, mos u rrëmben nga pasioni. Po, faleminderit. Migena? Unë do ndalem më gjërësisht tek roli i Komitetit Rinor, duke qenë se jam dhe përfaqësuese sot e këtij të fundit dhe sigurisht që përveç pjesës informacioni që ne do japim, ne ofrojmë edhe mundësi më të mira për të shoqëruar me të rinë të cilët janë të mirë informuar, me të rinë të cilët ndihmojnë shumë dhe bëjnë shumë për shoqërinë, për një shoqëri të shëndetshme sigurisht, dhe kjo u jep një mundësi të gjithë atyre të rinjve të largohen nga humbja e kohës, nga humbja e mënyrave të mira të edukimit dhe sigurisht nga koha që harxojnë duke shfrytzuar internetin, nga koha që harxojnë duke u sjell kafeve dhe cepeve të pallateve, duke marrë dhe lënë narkotike që janë shumë të dëmshme. Koha me ne është një kohë vërtet e çmuar, një kohë vërtet me vlerë dhe që i ndihmon shumë të rinë të marrin jo vetëm informacion, por edhe të praktikojnë mënyra të mira për ta shfrytzuar kohën. Po, Eni? Mendoj që mesazhi më i mirë që t'ju japim të rinjve është që të marrin informacione nga ky trinomi që ne përmendëm dhe jo të mos ndiqemi nga pasionet apo një pasion i çastit, por të marrim informacionet e duhura nga ky trinom dhe duke mos u tërhequr nga jeta e një Don Juani në një rast konkret, duke ndruar shumë partner seksual, mendoj që mënyra më e mirë është që të marrim informacionet sa më të duhura dhe të dërgojmë sa më me interes. Unë ju falenderoj Komitetin Rinor, i cili ju ka hapur dyert ju dhe që ju ka hapur dyert edhe gjithë të rinjve të tjerë të cilët duan të jenë pjesë e këtij komiteti, aty ku trajtohen çështje të ndryshme, çështje sociale, aty ku trajtohen çështje të shtresave vulnerabël, por edhe tema të tilla sikurse i ka e gjithë shoqëria. Faleminderit edhe një herë dhe ne do jemi miq të përhershëm, pse jo? Do kemi edhe tema e biseda të tjera. Ndërsa ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që qëndruat me ne në këtë transmetim të Kuvendit Ideve në sezonin e tij të 8, emisioni 270, ishim me të rinjtë të Komitetit Rinor, shumë të këndshëm në diskutimin e tyre, shumë të drejtë për drejtë, të hapur dhe sinqert, besoj me atë që thanë. Ju falenderoj ju që na ndoqët, që qëndruat në ekranin e televizionit Lezhë, falenderoj kolegët e mi, të cilët qëndrojnë në kamera, në pultin e transmetimit, ata të cilët e bëjnë të mundur që ky emision Kuvendi i Ideve që në vitin 2005 të vinë në mënyrë sa më të plotë
dhe në mënyrë sa më të rregullt pranë jush. Falenderoj dhe ato që kujdesen për lukun dhe për veshjen time çdo të premte në Kuvendin e Ideve. Ndërsa në fund fare dhe unë do doja sonte të bëj një përjashtim dhe ta mbyll me një mesazh. Do doja t'ju thoja të rinjve, jeta është e juaja, mos e mendoni se ajo është vetëm për atë çast, pra, është vetëm për një çast, ndërsa për prindrit dhe për më të rriturit, mendoni si rini. Natën e mirë për sonte.